Brëma të dashur miq, mirë se erdhët në Ekopolitik. Kryeministri Rama nga Lushnja ka shpallur sot vizionin e tij për zhvillimin e bujqësisë, i premtuar si sektor prioritar që në fushat elektorale. Dy ka qenë projektet kryesore që kreu i qeverisë ka bërë sot publike për të gjithë: subvencionimin e fermerëve në bazë sipërfaqes së mbjellë të tokës tyre, si dhe garancitë për kredit. Kujtojmë që vetëm 1 deri në 2% e totalit të kredive që japin bankat shkojnë për sektorin e bujqësisë për shkak të riskut të lartë që përfaqëson bujqësia. Sa do të përfitojnë fermerët shqiptar? Si do të zhvillohet sektori i bujqësisë? A ka rrezik që edhe problematika në zbatimin e këtyre projekteve? Kjo edhe për një fakt tjetër i cili është përsëritur sot në Komisionin e Veprimtarive Prodhuese, aty ku u pranua një tjetër problem se fondet që Bashkimi Evropian jep në trajtin e granteve për Shqipërinë dhe për sektorin bujqësor nuk arrin dot të përfitohen nga fermerët shqiptar për mungesë kapacitetesh dhe si rrjedhim janë miliona euro që digjen. Pse ndodh ky fenomen dhe çfarë po bëhet që këtë shmanget një problematikë e tillë? Për gjitha këto çështje për sektorin e bujqësisë ne flasim sot. Me mua në studio Besnik Baraj, është deputet i Partisë Socialiste, antar i Komisionit Parlamentar të Veprimtarive Prodhuese. Zoti Baraj, kënaqësi që të kam në studio. Është kënaqësi edhe për mua. Gjergji Papa, është pjesë e diskutimit sot me ne, deputet i Partisë Demokratike, antar i Komisionit të Veprimtarive Prodhuese. Zoti Papa, kënaqësi që të kam në studio. Faleminderit për ftesën. Flamur Hysi, është pjesë e diskutimit sot me ne, është drejtori për politikat bujqësore në Ministrinë e Bujqësisë. Zoti Hysi, faleminderit që pranove ftesën, kënaqësi që të kam në studio. Besnik Gura, pjesë e diskutimit sot me ne, ekspert për bujqësinë, bashkëpunëtori i emisionit. Zoti Gura, kënaqësi që të kam në studio. Faleminderit. Do të jetë pjesë e diskutimit mbrëmjen e sotme dhe Alban Zusi, ish zëvendës ministri bujqësisë, në një studio paralele në televizionin Ora News. Zoti Zusi, kënaqësi që të kam në studio. Mirëmbrëma. Faleminderit. Të dashur miq, përpara se të nis bisedën me të ftuarit e mi pikërisht për projektet që ka bërë publik zoti Rama sot, ndjekim një deklaratë të tij për sa i përket subvencionimit që do të bëhet për fermerët. Sa do të përfitojnë dhe çfarë duhet bëjnë të fundit që t'i marrin paratë? Dy vjet e kemi dyfishuar sipërfaqen e serave. Dhe kjo ka sjell një impakt të menjëhershëm në eksport. Tani duam që të çojmë përpara procesin e mbështetjes direkte për 10 hektar sera, ne do japim 100.000 dollar në 5 vjet. Për 100 hektar ferm do japim 1 milion dollar në 5 vjet direkte. Zoti Baraj, që në fushat elektorale Partia Socialiste në programin e saj premtoi se bujqësia do të ishte një sektor prioritar që do të udhëhiqte rritjen ekonomike. Pas 2 vjetë e gjysmë kemi projekte konkrete me shifra konkrete, siç është ai subvencionimi në para për familjet fermere. Sa do të ndihmojë në realizimin e këtij premtimi? Në fakt është normale që ky sektor të ketë një vëmendje situash speciale për qeverinë dhe këtë ne kemi shprehur që në programin tonë, sepse zë një peshë shumë të rëndësishme në ekonominë e vendit. Sektori bujqësisë afër 18% të GDP-së, dhe në përgjithësisht në historinë e shtetit shqiptar në këto 25 vjet është investuar shumë pak në drejtim të pra buxheti i alokuar për të. Edhe pse ka gjysmën e popullsisë. Sigurisht, edhe pse ka gjysmën e popullsisë, ndërkohë që duhet ishte prioritar. Tani, si që shikoni, duke patur parasysh që i vjen në dispozicion burime financiare këti sektori, kjo është shumë e rëndësishme, shumë nxitëse për të zhvilluar këtë sektor. Dhe po të vini re, vitet e fundit kemi një rritje të konsiderueshme të eksportit, kemi një rritje të konsiderueshme si pasojë veprimtarisë të investimeve që janë bërë në drejtim të serave. Dhe duke parë këtë si një element të rëndësishëm edhe promovues për këtë sektor, pikërisht është ky projekt që quhet ndryshe edhe Agro 100, i cili për kur një sipërmarrës fermer kërkon që të mbulojë me serë një sipërfaqe për 10 hektarësh, atij i jepen 100.000 euro. Ndërkaq, po për 5 vjet, ndërkaq po të jetë më e madhe, ajo nuk është rritje proporcionale, por do me thënë është gati 1 milion. Ka shanse që përfitojnë pjesa dërmuese e familjeve fermere, pasi ajo që është problematike në Shqipëri dhe që pranohet nga gjithë është copëzimi i fermave. Do me thënë kemi ferma të vogla, prodhohet pak, po kemi problematike kur që fermerët të bashkohen me njëri tjetrin. Kemi ato kooperativa që duket se kemi alergjik nga sistemi bashkë. Ka ardhur momenti që realisht shoqëria shqiptare dhe veçanërisht ky sektor ketë një përqasje tjetër, një mundësi tjetër, se në asnjë vend të botës
parcelizimi, fragmentarizimi i tokës nuk ka çuar në rendimente të rëndësishme dhe në prodhim modern. Dhe kjo sigurisht do bëhet nëpërmjet vetë privatit aty, por njëkohësisht edhe nëpërmjet tyre politikave nxitëse, ata do ta kenë si nxitje edhe bashkimin e tyre, pikërisht për të realizuar këtë. Është ky projekt, ka dhe një projekt tjetër shumë të rëndësishëm që ndoshta e keni për garancinë e kredive. Po, është në vijim se ai është bërë publike sot. Zoti Papa, ju si shikni shifra konkrete të pakën nga qeveria sot, a e shikni si mundësi për zhvillim në sektorit bujqësisë apo sërish do të ketë antikap në zbatimin në terren, aty ku ka gjithmonë problematik pastaj kur vjen? Personalisht, jo vetëm si deputet i Partisë Demokratike, po njëkohësisht dhe si specialist dhe pedagog i Fakultetit Bujqësisë, e gjykoj sikur këto shifra që juve thatë dhe deklarimet e kryeministrit janë thjesht një investim modest dhe një demagogji për të treguar që qeveria aktuale ka dështuar me investimet në fushën e bujqësisë. Pa dyshim dhe për mua personalisht, po dhe për Partinë Demokratike, bujqësia ka qenë është do të mbetet një sektor prioritar i ekonomisë shqiptare, i cili do të siguroj dhe pjesën më të madhe të prodhimit të brendshëm bruta. Tani, të jemi realist, të flasim për subvencione të fermerve, realiteti nuk është kështu. Juve e thatë që ne kemi një sipërfaqe mesatare të fermës 1-2 hektarë, dhe kjo të jetë e fragmentarizuar. Fermerët të cilët për investojnë në sera me sipërfaqe të cilët me shumë dhe drejt duhen bështetur nga 10-100 hektarë sera, janë një përqindje relativisht shumë e vogël krahasuar me numrin e përgjithshëm të fermave që të ka Shqipëria. Sa, më thënë, në këtë projekt, sa përqind e fermerëve në këndushtimin duhet të përfitojnë? Zoti Ysi mund të thotë si përfaqësues i ministrisë, po unë mendoj që përqindja mund të jetë shumë modeste. Ndoshta më pak se 1%, sepse ne jemi realistë që të gjithë fermerët nuk kanë mundësi të kenë sipërfaqe 10-100 hektarë. Edhe në rastin ne inkurajojmë dhe mbështesim të gjithë ata fermerë të cilët duan të investojnë në këtë drejtim dhe shumë mirë që investojnë dhe mbështeten këta lloj fermerësh, por mendoj që e rëndësishme është që duhet të mbështetet gjithë fermerët të cilët ushtrojnë aktivitetin bujqësor në territorin e Republikës. Mund të jetë kjo shtysë për të marrë këto fonde për të bashkuar fermerët në kooperativat? Tani, projekti që u prezantua sot dhe që juve e lançuat bën fjalë vetëm për investimet në serat, jo për projektet e tjera. Ne gjithmonë kemi këmbëngulur dhe kemi thënë që sasia e subvencioneve të dhëna në bujqësi ose projekteve për financim direkt të fermerëve ka qenë shumë i ulët gjatë kësaj periudhe krahasuar me 8 vjeçarin 2000 duke fillon nga vitit 2006 dhe në vitin 2013 që ka qeverisur Partia Demokratike. Unë po të doni mund të jabë dhe me shifra, për shdo vit me satarish ka qenë rreth 2 fish numri fermerve që kanë fituar aplikimet për subvencionet në bujqësi. Dhe kjo të regon që qeveria aktualisht është të requr nga subvencionimi direkt i fermerve drejt subvencionimit dhe mbështetjes të bizneseve, që mund t'jenë bizneset agroindustrisë, ose dhe fermerve, si që përmën të rasti konkret, për sera nga 10-100 hektarë. Unë do kësha mendimin që këta lloj fermerësh, ose këta lloj biznese bujësore, dhe kryesë dhe qëndrimi dhe i Partisë Demokratike, i programit që ne kemi paraqitur dhe jemi duke pregatitur për bujësin, që ndima direkte duhet të shkoj direkt për fermerët e zakonshëm, për fermerët e thjesht të cilët me shumë vështirësi e menaxhojnë aktivitetin e tyre bujësor, për shkak të çmimeve të larta të inputeve bujësore, për shkak të çmimeve të larta të karburantit, në të cilin është përfshirë brenda dhe aksiza dhe taksa e qarkullimit, premtime elektorale të cilat Partia Socialiste i bëri kur erdhi në pushtet që ne do ta zhveshim naftën nga taksa e qarkullimit dhe nga aksiza në mënyrë që fermerët për bujqësinë të kenë çmime të ulët. Dhe sot fermerët e punojnë tokën me atë çmim nafte që edhe mjetet që qarkullojnë në rrugë. Gjë që rrit me 20% koston e prodhime bujqësore, dhe nga ana tjetër, ulme 20% konkurrueshmërinë e prodhime bujqësore, qoftë në tregun e brendshëm, qoftë në tregun e jashtëm. Nuk do përfitojnë gjithë fermerët, do jetë numri që përfitojnë shumë i vogël. Prandaj mendoj që qeveria duhet ta ndryshojë strategjinë dhe duhet të mbështetë fermerët e fuqishëm dhe bizneset e fuqishme të agroindustrisë, mund të favorizohen ashtu si kundër e përmend dhe juve për këtë projektin për të cilin ne kemi diskutuar në Komisionin e Veprimtarive Prodhuese para dy javësh dhe kemi rënë dakord të dy krahat dhe majoranca dhe opozita dhe njëkohësisht edhe në seancë plenare e votuan të gjithë deputetët. Pra fondi garancisë për mbështetje është një kusht shumë i mirë për të nxitur këto lloj biznese.
Por jo atyre t'u jepen grande falas me 150.000 dollar. Kur këto mund t'u jepen fermerve thjesht, ta tregon që kanë një avancim në aktivitetin e tyre bujësor. Ata mund favorizohen me kredi të buta ose me interes zero dhe diferenca e kredis mund financohet nga qeveria, nga shteti, ose i kosisht mund të mbështeten me këtë fondin e garancisë që përmendëm. Një element që bie pak si tu ashtë paradoksale me këto që tha kolegu im. Fakti që dherën vitin 2013-2014 ka patur vetëm 1.000 hektar serë dhe vetëm, do me thëmë, sot ka 1.700 e ca dhe bëhet fjalë që brenda një afatit shkurtër kohor të bëhen rreth 3.000 hektar, është një tregues i rëndësishëm i një politike që pikërisht për të nxitur këtë sektor. Përderisa edhe vet prodhimet që dalin nga sera, duke qenë prodhime të hershme, kanë siguruar një pjesë të mirë të ardhurash dhe të eksportit. Nga ana tjetër është vënë re që edhe vet fermerët janë të interesuar të investojnë në këtë fushë, sepse vitin që kaloi ato, si thua, investimet e kryera ju kthyen mbrapsht dhe siguruan të ardhurat mjaftueshme. Pikërisht edhe politika shtetërore është e tillë që mos bëjë një ndarje proporcionale. Përfitojnë vetëm 1%, tha Zoj Papa. Por, është më shumë së pari, që mund të thotë dhe kolegu, por së dyti, ka dhe një projekt shumë të rëndësishëm tjetër, që përfitojnë pastaj edhe në mënyrë masive fermerët, pa folur këtu pastaj për investimet që janë bërë në sektorin e ujitjes e tjerë që kanë përfituar me mira, me djetra mira. Gjithë e si vlenë të edhe një fakt që pakën duke pasur për asyrë se sa është investuar nga gjitha qeverit në dy dekadat e fundit. Një nisë shumë e madhe janë vetë investimet private që kanë bërë fermerët, apo jo zoti? Kur atë në qofë se bujësia shqiptare ka rritu në këtë fas, pak nga ju që ne keni konstatuar si gazetarë, është pikërisht nga nismat private që kanë bërë. Atër, që ta kufizosh të marrë pak fjallën. Ok, atë, me zotin njësin fakt për të vijuar edhe me argumentin e zotit Papa, vetëm 1% përfitojnë, sepse në qofë se është kjo shifër, është atere, shumë e ullët. Më lejo që të bëj një parantez, po të them që ne sot, ndajmë të gjithë, edhe me zotin Papa këtu, ndajmë të njëti mendim që shifrat që përmëndën sot nga Kryeministri për investimet në bujësi, me modalitetet të caktuara në projektin e agroinqindës, apo tek fondi garancive, janë shifra që për herë të parë investojnë në bujësi. Kjo tregon vëmendjen dhe rëndësinë e madhe që ka bujësia si një sektor shumë atraktiv dhe me një perspektivë shumë të gjerë. Është investuar më shumë në kohën e PD-s, ta zoti Papa. Të lutem mos të konsumojmë bisedat me shifra sepse po ju them që shifrën që kanë arritur tek fermerët që përmendi zoti Papa, fermerët e vegjël, si vjet 2015 e kanë mbyllur me subvencion mbi 10.000 fermer. Dhe në 2016 pretendimi jonë i Ministrisë Bujësisë është që të realizojmë subvencion me buxhetin, me fondet e buxhetit shtetit në masën 12.000 fermer. Me zotin Papa kemi qenë në një studio tjetër dhe kemi diskutuar muaj përpara që ne prioriteti i Ministrisë Bujësisë është domethënë kalon në disa etapa. Kemi ndjekur hallkat e ekonomisë së tregut, për cilat është domosdoshmëri që bujësia mbas 25 vjetësh të jetë të dalë mbi ujë, të formalizohet. E kemi përmendur këtë si domosdoshmëri dhe hapi parë. Mëtej vazhdojmë në politikën që ka ndërmarë Ministria e Bujësisë, pjesë e programit qeverisës, që këto dy vjet e gjysmë i kemi dhënë në rëndësi sektorit që ka tërhequr më shumë interesin në me qëllim për punimin e tokës, rritjen e sasisë prodhimit. Në sektorin e agroindustrisë janë investuar dhe janë orientuar në linja për punimi, në qendra grumullimi, dhe kjo ka qenë një politikë që ka dhënë rezultate konkrete për cilat shifrat flasin vetë. Përfitojnë familjet fermere? Përfitojnë familjet fermere, rritojnë bizneset. Përfitojnë familjet fermere. 150.000 dolar i merë një biznes, jo një fermer. Të lutem. Dhe përfitimi fermerve është indirekt, se ndofta ju kryojt mundësi për të shitur prodhimet bujësore. Ajo që i ka munguar fermerve 25 vjet. Një biznes që fuqishëm, t'japësh dhurat, grant, 150.000 dolar, më duhet absurd. Këndajmë gjërat, zoti Papa, por them, ajo që i ka munguar fermerve 25 vjet, tregu i shitjes dhe halkat e zinxhirit të tregut, ne e kemi stimuluar fort dhe e kemi mbështetur fort. Edhe agropërpunimi. Agropërpunimi, agroindustria kanë qenë në fokus të vëmendjes sepse këto kanë bërë tërheqjen dhe thithjen e prodhimit bujqësor që i cili nuk ishte treg në të kaluarën. Sot, kur kemi kërkuar me ngul dhe është një proces i tërë që po jo them, dikur kanë qenë kartat e fermerit, sot ne kemi kaluar në NIP të fermerit dhe kjo tregon një ndjeshmëri dhe një interes shumë të madh. Pra formalizohen, ka një pasaport që të dihet se kush është. Pajisja me NIP e bën atë që të jetë i identifikueshëm në organet fiskale. Pastaj, te halka tjetër e ekonomisë e detyron gjithmonë që të orientohet drejt tregut. Sa përqindje e bujqësisë është e formalizuar aktualisht?
Do them që ne jemi në një proces, po i them që shifra e saktë është që nga 33.000 karta fermeri që kanë qenë në fillim të procesit pajisjes me NIP, ne sot kemi arritë në 28.000 NIP-te, do me thënë 90% e fermerve, ka, do me thënë, ndërgjegjësimi i strukturave të Ministrisë Bujqësisë, që ka përçuar këtë informacion në teren. Interesi i vetë fermerve për të formalizuar, për të pajisë me NIP, ka bërë që tregu të orientohet drejt dhe të jenë të formalizuar 90% thate 90, e bujqësisë sot është e formalizuar. 90 e njerëzve të cilët punojnë janë të pajisur me NIP. Ne jemi në një proces. Sa janë pajisur? Ju lutem, ne kemi shifra. Sa janë pajisur sa fermer? 28776. Sa është numri fermave në Shqipëri? Numri fermave, të lutem. Atëherë si mund të thuash ka përqindje? Një minutë, të lutem. Kur flasim për fermë bujqësore, nuk flasim për ferma të cilat kanë drejtimin e tregut. Ne do të flasim për të gjitha fermat. Ne do të flasim për gjitha fermat, më vjen keq. Një ferm, kur të thonë bujqësore në konceptin, teorik është ferm bujqësore, po ferma me orientim teorik kanë marrë niptin dhe pse u ka vletur ky nipt dhe sa është kjo përqindje në raport me fermat që ushtrojnë aktivitetin bujqësor në territorin e Republikës së Shqipërisë. Zoti Papa, në territorin e Republikës së Shqipërisë me kartë fermeri ushtronin 33.000 subjekte fermerësh. Sot janë të pajisur me nip 28700. Me kartë fermeri më vjen keq tani. Të lutem, janë shifra zyrtare. Numri i fermave në Shqipëri është 325.000. Numri i fermave në Shqipëri është 300. Të lutem. Ne do të flasim për gjithë fermat. Quhet edhe një sipërfaqe toke e papunuar, djer, e cila nuk punohet dhe nuk shfrytëzohet. Por ata që ushtrojnë aktivitet, më thoni sa ferma në Shqipëri sipas statistikave që ka Ministria e Bujqësisë, sa ferma që janë aktive, pra që punojnë tokën bujqësore, sa ferma kemi? Ne i kemi nxjerrë në bazë të kartës fermeri të cilët kanë qenë aktive në treg. Nuk janë vetëm fermat me kartë fermeri që ushtrojnë aktivitet. Lutem, ne i kemi orientuar të pajisen me NIP dhe ky ka qenë një proces shumë i rëndësishëm për formalizimin. Dhe mbi këtë bazë të formalizimit, ne flasim sot për shifra të cilat duhet të thithen nga ky sektor. Nëse për formalizimin mund të flasim më vonë, unë gjithashtu që dhe formalizimi bujqësisë i fermerëve deri tani ka qenë dështuar, do them dhe argumentat. Gjergji, këtu do të thënë këtu unë do thosha që problemi nuk ka lindur sot. Problemi është i trashëguar në ato vite, 8 vite suksesi që përmendë pak më parë. Se të flasësh, jemi të interesuar bashkërisht për të flasësh për 300.000 ferma në Shqipëri me një popullsi që në fshat janë 1 milion e pak banor, është një absurde. Do thot që tre veta të kenë një fermë. Unë nuk e di. Do të rikin me ato ferma, po ça ferma janë ato? Do të thotë se quan fermë ti. Një person që ka një dy lym, kanë të vetmin të ardhur për familjen e tyre. Duhet të ketë një kriter, do thosha më realist në vlerësimin. Për të vazhduar logjikën e zotit Bartë, të ndërpres pak se tani ju edhe fjalën po. U politizu shumë kjo për ta vazhduar. Un jam i mendimit që nuk është problemi bujqësisë, nuk është problem vetëm i kësaj majorance, është 25 vite. Nuk është një problem vetëm politik, por është një problem social dhe problem politik. Edhe kështu. Është politik, sepse nuk është gjetë asnjëherë konsensusi politik që të niset një punë bujqësi dhe të vazhdohet edhe nga majoranca të para. Se skemat e bujqësisë ka pas raste edhe brenda një majorance kanë ndryshuar brenda një majorance, jo nga qeveria në qeveri. Tani për lajmin e sotëm që ishte kryeministri, unë ndoqa pak edhe pasha dhe lajmin. Jo, lançuan projekte të cilat janë premtuar që në fushat elektorale. Janë shumë të mira projekte që çdo projekt që lançohet për bujqësinë, por bujqësia, detyra kryesore e shtetit në bujqësi është infrastruktura. Kryeministri kur ishte në opozit ka premtuar 160 milion dollar investime në sistemin e ujitjes dhe kullimit. Atë, që ti marrim me radhë, mbetemi në fillim. Sa janë sot? Nuk është bërë asgjë. Absolut. Ta vazhdoj rësitim. Është premtuar heqja, po ta marrim shkall, po e kufizove këtu. Jo, nuk do të kufizoj, thjesht ka bërë kryeministri sot, ne do vim mas 2 vitesh, do themi zero punë prapë. Jo, Ysni, doja vetëm të të merja një mendim si ekspert që ta mbyllja, do me thënë, në pjesën e parë, dhe të kemi mundësi të pasaj të kalim në projekte tjera dhe të diskutojmë për gjithë në argumente tjera. Pasi po i bëm të gjithë argumentet lëmsh, në finale nuk do kuptohet asgjë. Atëherë, përfitojnë 1% apo përfitojnë një pjesë më madhe? Përfitojnë bizneset apo përfitojnë familjet fermere? Sigurisht përfitojnë bizneset, nuk përfitojnë familjet fermere. Nga kjo gjë. Edhe logjika që thuhet se, shiko, familjet fermere që kanë marrë niptin janë 28.000, nuk e di sa tha zoti drejtori. Kjo nuk ka logjik sepse shteti i llogarit gati përqindjen më të madhe të numrit të punësuarve është në fshat. Bujqësia ze gati 18% prodhimit brendshëm bruto të ekonomisë vendit. E jemi të fundit në rajon dhe ndër të fundit në botë. Sot tani ne diskutojmë me dy
zotërit ndërruar që janë pjesë e Komisionit të Veprimtarive Prodhuese. Shikoni çfarë vëmendje ka Parlamenti për bujqësinë, që e ka deg kryesore të ekonomisë dhe ka shkrye Komisionin Parlamentar për bujqësinë. Nuk ka Komision Parlamentar për bujqësinë, ka një Komision Parlamentar për Veprimtaritë Prodhuese, që me çdo merren më parë, do merren me minierat, do merren me transportet, do merren me bujqësinë apo jo. Kështu ka qenë. Jo, nuk ka qenë, ka qenë komisioni. Në 8 vjet. Por kështu ka qenë dhe nuk pasoj se kjo e pengon, nuk e pengon kjo vëmendjen e parlamentit për nuk e merr plot vëmendjen që duhet të ketë. Është një sektor që ka një problematikë të jashtëzakonshme dhe nuk mund të përmjedisim, po mund të ndash se çfarë aty ka. Jo, e kam fjalën. Megjithatë, nuk është ana formale. Po ti referohemi shifrave, domethënë për investimet që janë bën në bujqësi, janë të papërfillshme, sepse nuk e lejon infrastruktura bujqësinë shqiptare të zhvillohet. Klima e biznesit është, domethënë sot është gati e pamundur të bësh biznes në fshat. Nuk favorizohesh nga asgjë. Paktën që do të kishte rënë një dakordsi politike që investitorët që do shkonin të investonin në sektorin e bujqësisë për 5 vite, për 6 vite të ishin zero nga të gjitha detyrimet fiskale. Pra, duhet lehtësi fiskale një. Aplikojnë vendet e tjera, pasi duket se në këtë drejtim janë konkuruese. Kështu janë Maqedonia, se ne duhet krahasohemi me vendet e rajonit. Ne sot jemi akoma me 0.05 makineri bujqësore për fermer. Ndërkohë që vendet e tjera të rajonit e kanë shumë më të lartë. Këtë për pallë dhe vendet e Europës. Nuk e referohesh a 400.000 gati 400.000. Po, 350.000 fermave. Po, sepse një fermer shqiptar tani, ka kosto shtesë në që ose s'ka një makineri. Pse mos subvencionohet blerja një traktori, blerja një freze, blerja për proceset e punës që do kryj. Sepse aje ka kosto shtesë, pasaj do paguin karburantin, do paguin edhe fitimin e personit, do paguin edhe farat plus fidanet, gjitha punët edhe del me humbje në prodhim. Nuk është gjë e thjeshtë kjo që thuhet që shikosa nuk i mshtesim dot gjithë fermerët me makinerë bujqësore. Kemi këtë nivel të mekanizimit të bujqësisë? Kemi këtë nivel, domethënë në fshat si punohet toka, punohet akoma me krah? Kjo është ideja? Të lutem, ne flasim sot për bujqësinë. 20.000 makinerë bujqësore kemi pra. Duhet të kuptojmë një gjë. 350.000 ferma. Pretendojmë që do thithim 100 milion euro duke pasur 325.000 ferma. Kjo është alogjike. Domethënë unë nuk në nivel teknik po flas, që 325.000 fermat në Shqipëri nuk pretendojnë që të thithin 100 milion euro. 100 milion euro. Ndajmë për një mendim apo është standard që pra, nuk bëhet. Ky standard ka nevojë për diskutim, por dhe kjo jo, nuk diskutohet. Zoti, juve duhet të thoni cila ka qenë politika e Ministrisë Bujqësisë dhe qeverisë për të nxitur bashkimin e fermerëve ose stimulimin e tyre që me këtë fragmentarizim të tokës që kemi dhe me këtë numër të madh të fermave, si ti bashkojmë për të zhvilluar bujqësinë? Cila është puna që është bërë deri tani? Deri tani kemi dhënë me frytë dhe me disa biznese. Okej, okej. Ta industrisë ose disa fermer që kanë vjedhur deri 100 hektar. Me shifra zoti Papa mund të flasim dhe ju i keni të qarta dhe un i kam po kështu si ju që ritmet e rritjes në bujqësi në dy vitet e fundit nuk mund të krahasohen me asnjë vit tjetër në 25 vjetë e fundit. Një stati thotë kundërtën, ka ardhë me rani nga 3 mujorin, 3 mujorin, dhe në 9 mujorin e fundit të 2015, ka rani me 1.20%. Të lutem, në analizat kemi me istati, mos të nga të rejmi me istati, se është temë më tjetër, nuk e... Diskutojnë pasi, ka një shumë të mafë, e thotë edhe ministri, shpesht të mune i shumë të është institucion zyrtar. Do e bëjmë konfuz edhe dëgjusin, por unë do thosha në një gjë, të më falësh një minutë për diçka, sepse ne po flasim për prioritete, pra janë 300.000 parcela. Dhe sigurisht, nuk ka politikë prioritare nëse ne shkojmë dhe kontribojmë për 300.000 fermerë. Shteti në kushtet kur thesin e ka, aqsa që ka, sepse imagino si tha kolegu që të japim ndim në shtetërore të gjdo fermeri, si kur nga 1.000 euro të japim 320.000 fermerve, atër e këto para shkojnë ndajen nështë si punqoke dhe shkojnë kotë. Por, shteti... Në qofë se përfitojnë vetëm 1%, është pasaj drejtë shqecimi, sëpse kushin marë paratë, të duar të kushtojnë. Ministrat para ardhës në ekspozimet e tyre kanë folur gjithmonë që sektori i serave është një sektor jashtëzakonisht i rëndësishëm në ekonominë bujqësore. Sepse siguron eksport, siguron ne për kushtet klimatike, gjithashtu ne sigurojmë tregje dhe ka kërkesa shumë. Dhe në kone tyre u bën 1.000 hektarë. Ne tani po themi, kemi një sasi parash, pa folur për atë fondin
kontar të garancisë. Por nuk kanë vetëm serat dhe besnik. Më fal një minutë. Jo, sigurisht nuk janë. Por ama ti do fillosh me diçka dhe fillon me një gjë që ka një lloj peshe në këtë sektor. Shqetësimi është në finale do rritet prodhimi bujqësor apo do vjen para? Po kjo është rritur vetëm në disa duar caktuar. Vetëm 2 vjetët e fundit sikurse 100% e sigurt që prodhimi bujqësor do ketë rritje. Keni shifra sepse në momentin që bëhet një projekt me financim bëhen në disa parashikime. Ju lutem 2014, 2015 krahasuar me 2014 rritje. Ju shpjegoni që ky projekt është vetëm për serat, atë që mos shtele shikuesit mos agro 100, agro 100 ka dy ndarje. Një koncept është për 10 sipërfaqe 10 hektar sera, ku në 5 vjet do të marr 100.000 dollar. Dhe e dyta është sipërfaqe kooperativat që janë me sipërfaqe 100 hektar që do të punohen. Një minutë. Po flet, jemi çik me realistë. Të lutem në Shqipëri, diçka do të 100 hektar për një fermë. 100 hektar tokë bujqësore. Sa fermë 100 hektar kemi në Shqipëri? Për investim 1 milion euro në 5 vjet. Kjo është për të nxitur me përgjithësisht. Kjo është strategji. Unë jam totalisht dakord me të duaj që të mbështetet ato fermë. Më thuaj ti si të dalim nga kjo situatë. Në një kohë që ishi 8 vjet dhe nuk e nxorët dot. Ne po hedhim një hap. Po hedhim një hap. Edhe ju për një herë bëheni skeptike para gjykonit. Ne kemi mbështetur 8 vjet, ne kemi stimuluar rezultatin. Të gjithë fermerët që shtonin sipërfaqen e serave, që shtonin numrin e krerëve në blegtori, që shtonin numrin e pemëve frutore, që shtonin sipërfaqen e ujitjes me pika, pra këto mënyra kemi stimuluar. Po sigurisht dhe këto janë përfshirë. Për edhe këto janë përfshirë. Rezultati ka qenë i dukshëm në bujqësi. Në planet. Dhe këto po thon juve si vit. Po sigurisht janë të përfshirë edhe këto. Punët në bujqësi dhe çat periudhë. Por aty ekspozoi kryeministri ekspozoi një element. Po të gjitha këto janë të përfshirë. Ne asnjë nuk kemi qenë dakord me këtë logjik sepse të flasësh sot duhet jemi me këm në tokë, duhet ta njohim realitetin në bujqësi Shqipëri. Të flasësh për ferma, më falni, 100 hektar, është absolutisht e pa... Lidhur me, ju bët një pytje, thafë, sa ka qenë rritur? Për shumë, vetëm agrumet janë rritur me 20% në vitin 2015 dhe kanë gjetur dhe eksport. Zarzavatet janë rritur me 8% dhe kjo duket shumë qartë, duket qartë edhe të tregu brëndshëm. Ju jeni konsumator, ne jemi konsumator, jemi familjar, ne kemi parë, përveç treguzve shumë të qartë të eksportit, ne kemi parë që në vjeshtën e vitit që kaloi, zarzavatet kanë qenë shumë të lira. Sa përqind e prodhimit të vendas? Dhe kjo lidhet me bumin prodhues. Plotson nevojat e tregut, jo eksport. Kanë qenë të lira se ka qenë produkti ngeli pa shitur, dhe një prodhues i pa shitur. Nëse kemi pas një raport. E jani në kohë që shikoni që janë akoma mall të pa shitur, po ju kanë frigoriferve dhe fermerëve. Ka pasur prodhim, pra, ka pasur rritje. Po kjo është detyra në radhë të parë këtë duhet të zgjidhë shteti. Sot po shikoni që ju jeni kontradiktor, ju jeni kontradiktor. Nga një herë, më fal, është 1.5. Më thoni, më fal një minutë, më fal. Shiko, për të pasur çfarë bëhet në bujqësi, llogaria do të ndërpres vetëm për një gjë. Tani kur shkon në shtëpi në darkë, nëse do marrësh 10 bukë për t'i çuar në darkë në shtëpi, 6 i ke të blera nga importi, 4 i ke të prodhuara vetë. Kjo është bujqësia sot me shembull konkret. O sa ka qenë më përpara ky raport? Po sa ka lëviz plus minus është shumë pak. Qytetari do të di. Me bukën se mund ta marrë me qytetari do të di. Së pari. Qytetari do të di. Sa më shumë prodhim nga vendi, të ketë çmim sa më të ulët, sigurisht të ketë garanci dhe të jetë i sigurt. Këtë do ai. Unë kur të shkoj në treg, ta marr mollën me 500, 600, 700 lek. Mos ta marr me 2000 lek mollën, 1200 lek. Po kështu dhe zarzavatet e tjera. Dhe diçka tjetër që unë do thosha, duhet të jemi koherent në bisedën tonë, në çkuptim. Ne themi që nuk po mbështetet fermeri. Nga ana tjetër flasim që po u prishen mollët ose po pikërisht është ky investim që po bëhet edhe tek agro përpunimi, pra tek ajo që u quajt që par tek biznesi, që ky biznesmen të futet në përpunimin e këtyre e lëndës parë bujqësore në mënyrë që ajo mos të prishet. Dhe këto mekanizma ekonomik financiar po ndihmojnë pikërisht këtë gjë. Që mos ndodhë dhe prishja, të ketë një, si thua, të ketë një fund përpunimi e cili bën pa zinxhirin. Një hapësirë publicitare, do të rikthehemi pjesën e dytë të emisionit për të folur lidhur me plotësimin e kërkesave të tregut shqiptar me prodhim vendas dhe si reflektohet e çmimet.
rikthehemi në studio ku vijojnë në fakt debatet për sa i përket bujqësisë. Do doja një lidhje me zotin Alban Zusi, po na ndjek në një studio paralele në televizionin Ora News. Zot Zusi, ndjes që nuk ju bëra pjesë të bisedës në pjesën e parë për shkak të debatit, por do doja mendimin tuaj. Keni qenë ish zëvendës ministri i bujqësisë dhe padyshim ka qenë një periudhë ku diskutua që në fillim të ardhjes së qeverisë Rama subvencionimi në bazë të sipërfaqes së mbjellë, ndërkaq që më përpara në kohën e qeverisjes Berisha ka qenë subvencionim në bazë të prodhimit. Tashmë kemi shifra konkrete. Si e shikni ju? Do përfitoj vetëm një pakic, vetëm bizneset caktuara, si që shqecimi opozitës, apo do përfitojnë masivisht fermerët dhe doritet prodhimi? Në fazat të ndryshme të zhvillimit ekonomik të një vendit, apo të një sektori, si që është sektori bujqësis, pa diskutim që ka politikat të caktuara që duhet ndjekur, dhe një politike cila mund të ketë qenë efektive apo e duhura 10 vite më parë nuk është e thënë se duhet vazhdojë edhe mbas 10 vitesh të jetë e njëjta politikë. Edhe Bashkimi Evropian vet fillimisht e ka nisur me këtë formë të mbështetjes së fermerëve me mbështetje të drejtë për drejtë, pastaj ka kaluar dhe tashmë është tek mbështetja e projekteve të mëdha, tek mbështetja e veprave industriale etj. Me radhë. Dhe unë do të thoja në këtë kontekst se ndoshta në 2007-në, 2008-në, kur ka filluar politika subvencionimit të drejtë për drejtë të fermerve, besoj se duhet këtë qënë politika e duhur, mendoj se ka qënë politika e duhur, sepse fermerët në atë kohë asë nuk donin të mereshin fare, dhe të mereshe me prodhim bujësor në atë kohë ishte një risk shumë i malë, prandaj ishte domosdosh me një mbështetje drejtë për drejtë, për të filluar prodhimin, sepse bujësia shqiptare nuk ishte asë prodhim, nuk ishte sot, janë politikat e duhura. Se me çfarë dilte në treg. Ndërsa sot, vendimarja e re për cilën jeni mbledhur dhe po flisni aty, pra vendimi i ri që anonçoi kryeministri, është ndoshta hera e parë kur përpiqemi të zgjidhim problemet ose gangrenat ose plagët më të mëdha të bujqësisë shqiptare. Të gjithë themi se bujqësia shqiptare ka një problem shumë të madh që është fragmentarizimi i saj. Kjo vendimarrje pikrisht këtu synon. Që t'u thoj fermerve, të cilët duan të bëjnë 5 dynym apo 1 hektar serë, bëuni 10 veta bashk, bëuni 20 veta bashk, dhe fitoni edhe 100.000 euro gjatë 5 viteve, me të cilët duke shtuar edhe 100 të tjera përmes fondit të garancisë, të kredisë garantuar, mund bëni edhe qendrën tuaj të grumbullimit dhe mundeni që ta shisni produktin jo me çmimin e vjeljes, me çmimin e ditës, por mund ta shisni produktin me çmimin e një produkt një malli tashmë të konfeksionuar, të paketuar etj. Me radhë. Sa optimist jeni që mund të ndodhi kjo, pasi që kur ta tashmë bën vite që është në fuqi ligji për kooperativa dhe asnjëri nuk ka funksionuar. Janë vetëm 2 apo 3 kooperativa në gjithë Republikën e Shqipërisë që kemi bashkim real fermerësh. Ligji janë përdorur stimuj të ndryshëm, por gjithsesi kemi këtë situatë. Ligji për kooperativat nuk ka funksionuar pikrisht sepse ka munguar ky vendim. Pra, nuk ka funksionuar sepse fermerët që të bëheshin bashkë nuk kishin asnjë lloj përfitimit ekonomik. Pse duhet bëheshin bashkë? Ndërsa tashmë për të krijuar një prodhim caktuar për ta nxjerrë në treg dhe për të garantuar kontratën e vazhdueshme. Dhe çfarë fitonin? Hiç. Një pritshmëri. Një pritshmëri. Fitonin me ligjin e vjetër të kooperativave, fitonin vetëm një pritshmëri. Ndoshta duke u bërë bashkë, do të shesim etj. Etj. Ndërsa tashmë përveç pritshmërisë, kanë edhe 100.000 euro në arkën e tyre. Pra, risku është më i vogël, të bësh biznes në këtë formë është më vogël. Jo, risku është më i vogël, por përfitimet janë shumë më të mëdha. Qartë. Të bësh biznes në këtë formë. Kjo është e para. E dyta, më lër një 2 minuta, nuk do t'ju marr më tepër, sepse u than shumë gjëra atje. Së dyti, është duke u goditur plaga tjetër ose problemi tjetër i madh i bujqësisë shqiptare. Bujqësia shqiptare nuk ka produkte për të hyrë në tregje serioze. Në tregje serioze nuk hihet as me 1 hektar, as me 2 hektar, as me 5 hektar. Hyhet me 10 hektar e më shumë. Kë quani tregje serioze? Tregun e brendshëm apo për tregje ndërkombëtare? Po flasim për tregun gjerman, për tregun austriak, për tregun zviceran. Pra, këto janë tregje serioze, atje ku nuk eksportojmë dot. Atje ku eksporton e gjithë bota dhe nuk eksportohet atje me 10 hektarshë. Atje eksportohet me 100 hektar. Dhe 100 hektarshi nuk është e thënë se do të jetë sera, as nuk është e thënë se do të jetë bim arash. Por mund tjetë frutikultura e cilë është totalisht e pashvilluar. Frutikultura, sa për djeni, ne përveç mollës dhe mandarinave, klementinave, ne nuk jemi autosuficient për asgjë tjetër. Ndërkohë që ne dikur në frutikultur kemi eksportuar rush, kemi eksportuar dardha, shalqi e tjere tjere. Dhe sot ka një kërkes të papar dhe me një norm shumë të lartë fitimit investimi në frutikultur. Por në të njëtën kohë, është edhe gogja i shtrejt kjo investim.
sepse një investim në frutikultur mund të shkojë 20-30 deri në 50.000 euro. Atëherë në kushtet kur ne kemi një stimul të tillë prej 1 milion euro, atëherë ne kemi një incentiv shumë të rëndësishëm për të filluar edhe këto lloj investimesh. Dhe madje madje kemi një incentiv për të thithur investitor të huaj për ta bërë këtë gjë. Por në këtë rast ne në fakt nuk është se thjesht po investojmë për një biznes i cili do të bëjë 100 hektar. Para një muajit, unë kam parë një eksperiencë shumë interesante në Latina të Romës. Nga 100 hektar me kivi, atje sot ishin 7.000 hektar. Pse? Sepse ai 100 hektar që i parë, kishte krijuar nuklin, kishte krijuar atë bërthamën e kristalizimit. Dhe në hargun e 10 viteve, fermerët kishin shkuar duke shtuar 1 hektar njëri, 1 hektar tjetëri, dhe atje është kthyer në plantacionin më të madh në Europë dhe ndoshta në botë të prodhimit të kivit. Pse? Sepse është krijuar qendra kristalizimit. Kështu që edhe këto investime 100 hektarshe do të shërbejnë pikërisht për të kristalizuar prodhimin lokal, për të krijuar ato pullet, ato bloqet me frutikulturë, siç është krijuar. Do vënë këto para në pak duar, siç është shqetësimi i opozitës, e transmetoi zoti Papa në studio. Atëherë, un bie plotësisht dakord me zotin Papa dhe me gjithë folësit në studio, sepse pothuajse të gjithë ishin në një mendje që ne duhet investojmë shumë më tepër për bujqësinë. Dhe pa diskutim që duhet investojmë shumë më tepër. Do mbeten deklarata bujqësia, e zotit se të gjitha qeveritë e thonë që kanë prioritare po, në fund të ditës. Bujqësia, edhe pse ka pjesën ndërmuese të punësuarve, mbetet sektori i cili gjeneron më pak në GDP. Atëherë, është shumë mirë që të investojmë edhe drejt për drejt tek fermeri. Por, cilin do fermer që do të pyesim? Nëse do i themi që ti pret që nga toka jote e mbjell me çfarë do lloj kulture, pret të marrësh 5.000 euro. Dhe po ti bëjmë pyetjen, nëse ne kemi për të dhënë 1.000 euro, dhe këto 1.000 euro don të japim ty drejt për drejt, apo donë që t'ja japim dikuj që të garantoj të të marri 5.000 euro shi në prodhimit ty, pa diskutim që ajtë do të thoshte, më mirë më garantoj që do më marrësh 5.000 euro shi në prodhimit, mos më shkatrohet, se sa të mjapish 1.000 euro dhe unë mund të humbas edhe ato 4.000 euro dhe tjera. Pra, një investimi për të akthyër bujësin në treg, për të ndërtuar tregje për bujësin, është shumë më i rëndësishëm se sa investimi për të rritur prodhimin i cili më pas nuk ka se ku të shitet. Është gati për të komentuar. Zoti Zusi është shumë më konkret kur është si, kur flet si specialist sesa si zëvendës ministër, është në idenë që un kam fol, kam mbrojt gjithmonë gjatë kohës edhe kur ishim nëpër debate me zotin Zusi që bashkimin e fermerëve nuk bëhet me urdhër, shkoni bashkohuni. Bashkimin e fermerëve e bën shoqëritë aksionare, e bën biznese të mëdha, që bën pika të mëdha grumbullimi. Shkojnë pastaj investojnë te fermeri me farën, i marrin prodhimin e gjitha këto. Po si bëhet kjo? Sot, shoqëritë aksionere që operojnë në tregun bujqësor, vetëm 17 milion euro janë. Janë me statistikë këto. Atëhere, duhet kriju klim biznesi. Pra na unë imshoj shumë fort infrastrukturë, zdo infrastrukturë. Jam shumë dakord me zotin Bare që thotë, ne nuk imshtesim do 350.000 fermerë, po infrastrukturë nuk a kryonë. Çfarë nuk kupton me infrastrukturë? Unë me infrastrukturë... A mund të jap një përgjigje Ysniu të duhet? Po, Ysni. Atëherë, sa për të qenë i qartë në pozicionimin tim si ekspert dhe si zëvendës ministër. Në shkurtin e 2014-s unë kam qenë ai që i kam thënë që fondet për bujqësinë nuk duhet shkojnë si subvencion, por duhet shkojnë për të krijuar tregjet, pra për të mbështetur ato që i blejnë produktin fermerëve. Dhe besoj se kush merret me bujqësi e din që un jam autori i kësaj vendimarrje. Okej, okay, që të vijë një sekondë. Nuk jam sot mos dhe vend. Përsëri vendimarrja tjetër për të paguar me 15% në qoftë se ti do ta dorëzoje produktin pranë qendrave të grumbullimit, përsëri un jam autori i asaj. Okej, dhe përsëri vendimarrja tjetër për të zgjidhur problemin. Jo, nuk është çështje debati, Aurora. Por, kjo është çështje filozofiet, dhe në qovë se ne sot kemi shifra shumë optimiste të rritje së eksporteve dhe të rritje së prodhimit vëndas në këto dy vitet e fundit, është pikrish në sajt të vendimaris e kësaj qeveriet për të investuar në ndërtimin e tregut bujësor, më shumë se sa për të investuar në subvencionimin e fermerve për të mbajtur frymën gjallë në fshat. Për të ndihmu fermerët që të mbajnë frymën gjallë, nuk du t'i lejosh që të përmbyten vit për vit, nuk du t'i lejosh që të marrin farat të cilësive nga më dopta që mund të ekzistojnë, du të
Shqipëria ka pas 13 qendra kërkimore shkencore, që kanë qenë shumë efikase testimin e farave për gjitha llojet e kulturave bujqësore, sot ato pothuajse janë inekzistente. Nuk ka as. Po s'është gabim, shkot, ç'a funksioni kryen qendra transferimi teknologjie në fushkruj sot? Merë farën ka buxhet buxhet vetëm për rrogat e punojësve. Po flasim për infrastrukturën. Kryetari i Komisionit Parlamentar të Ekonomisë ka pas një debat para disa ditësh me ministrin e bujqësisë, edhe thot zero, se e kanë edhe për mbarë ta bëjnë zero kështu, zero investime për bujqësinë në Lushnjë. Nëse s'ka investime për bujqësinë në Lushnjë, në Shqipëri investimet janë qartë. Mos u habisni se kjo është deklaratë publike. Po çdo deklaratë. Jo. Është deklaratë e bazuar, ka deklaratë emocionale. Jo, sepse të paktën po them tek është deputeti i zonës atje. Tek ujitja, te sistemi ujitës, atje ka investime jashtëzakonisht serioze, shumë të mëdha. Unë nuk besoj se gënjen zoti Braçi për këtë, sepse edhe unë i kam të verifikuar. Duhet ta dëgjoja, dhe duhet se besoj dhe sistemi i vaditës. Shumë lehtë e verifikoj. Sistemi i vaditës besoj se futet në këtë sektor apo jo. Por unë do thoja diçka, duke qenë shumë dakord me zotin Zusi, ka një gjë që na ndan neve, domethënë nga pjesa tjetër. Pjesa tjetër thotë që duhen ndihmuar të gjithë. Për mua kjo është të ruash statu quo. Pra ne të vazhdojmë, të vegjetojmë dhe bujqësia të lëngojë. Në mesazhin e ri të kryeministrit ka një mekanizëm jashtëzakonisht të rëndësishëm, që është mekanizmi ekonomik pikërisht për të nxitur bashkimin e fermerëve të vegjël. Edhe një i afërmi im, nga familja, ka 1000 metra tokë diku, dhe ai quhet fermer, këtu afër, në periferit Tiranës. Pra, ne duhet të nxisim dhe të gjejmë ato mekanizma që të dalim nga kjo gjendje. Pra, ne jemi në një grop potenciale, dhe nga kjo ne nuk mund dalim vetëm me fjalë, por duhet fusim mekanizma veçanërisht ekonomik, që ta bëjmë të interesuar se cilën palë, që të shkojnë dhe të lidhen me njëri tjetërin. Nuk është një investitor i madh që shkon dhe, si thua, ja u merr të gjithë dhe i bën bashkë të tjerë. Jo, duhen mekanizma për të nxitur këtë lloj bashkimi. Zoti Usi, tjetë bashkimi që në proporcion me sipërfaqen që ka, ti hyn punë edhe fermeri që ka 1000 metra katror, edhe ai që ka 5, investimet janë që në proporcion me sipërfaqen e topës që ka, marrë dhe ai fitimet e... Me që do flasim për investimet, do flasim për investimet... Pa tjetër, po... Për para se të flisë dhe zotë Usit, me që do t'i kërkosh mendimin, unë do doja nga ministria që të informoj teleshikusit, që t'jap një shpjegim. Premtimi elektoral i Partisë Socialiste ka qenë që do të investojë $160 milion në 4 vitet, qeverisjet 2013-2017, për sistemin e ujitjes dhe të kullit. E thash pra pak më parë, po e tha. 40 milionë janë vetëm për 2016. Tani, në vazhdim të kësaj, të lutem, besni, do të thoja gati po mbyllet viti tretë i mandatit qeverisës. Buxheti arqëm dhe jetë buxhet zjedhore. Shpërqindje është kap në investimet e drejta nishme për ujitjen dhe kullimin në këtë vlerë për 160 milionë dolarë. E dyta, në aktin normativ të miratuar nga parlamenti me votat e majorancës dhe të propozuar nga qeveria në shtator të vitit 2015, u bëri shikimi buxhetit dhe shkurtoi edhe 520 milion lekë ose 25% më pak investimet për ujitjen dhe kullimin. Tani, këto janë dy shifra shumë të thjeshta që mora, unë për të treguar që cili është se të vej sot kryeministri dhe të tregoj për të flasë për një investim që është bërë dhe që shumë mirë që është bërë investimi, unë e mbështes totalisht, por nuk mund të ta grandizosh të thua që po bëhet bum me investime për ujitjen dhe kullimin. Në një kohë kur vlera e këtyre shumë modeste, pra ndaj do doja që të bëj një krasim, sa përqind ose sa milion dolar krasuar me këtë 160, se kanë kaluar 3 vitet mandat, atë e sa janë bërë dheri tani për të treguar që vërtet ka bërë bum investimet në infrastrukturë në ujtës e kullimit? Unë do të vetëm një fjalin, do është ju me siguri e keni, por do ishte shumë transparente nëse ne do të dinim në 2013 nësa ka investuar në këtë fush sektor qeveria juaj. Por, unë po them vetëm një fakt. Unë po them vetëm një fakt. Nuk është këqëllimi. Investimet kanë qënë shumë të më dha për ujitjen dhe kullimin. Që në 2016-ën, sasia e parave të investuara në këtë sektor që thot kolegu im, është 7.3 herë më e madhe se sa në 2013-ën. Pra, dhe është rreth $40 milion. Zoti Barre, vetë kemi qenë në komision kur kemi diskutuar bugjetin në vitit 2016 dhe Ministri Ponariti vetë ka thënë kur kemi pastaj për investimet nga Banka Botërore që ka një sër
digash, për rehabilitimin e plotë të tyre. Ne kur flasim për investime, flasim për gjitha investimet, dhe me buxhetin e shtetit dhe nga donacionet nga institucionet tyre. Flasim për gjitha investimet. Më i rrezikshëm që e kalon në propagandë, këto është kurthi i shifrave. Ne kemi sigurisht. Kemi investuar kaq, nuk kemi investuar aq. Praktikisht, ne i shohim se në lëvizjen nëpër gjithë Shqipërinë, 4.2 miliard, 4.2 miliard lekë janë për 2016. Edhe për dje po pyet edhe sot. A ishte më kënaqur apo jo? Kanë vështirësi për kullimin, kanë vështirësi për ujitjen. Vetë zoti Panariti, juve keni qenë prezent në komision kur kemi diskutuar, ju kam drejtuar këtë pyetje dhe ndoshta mund ta mbani mend. Zoti Panariti ka thënë personalisht jam i pakënaqur nga buxheti që më është akorduar nga qeveria për ujitjen dhe për kullimin. Sigurisht, çdo ministër është i pakënaqur. Unë s'kam se bëj sepse kështu gjykuar nga qeveria. Jo, çdo ministër është i pakënaqur. Kjo sepse se kemi qenë të gjithë bashkë financiarët e komisionit me dëshirën e mirë për nuk nuk është vajë ministri. Kjo është lidhur me me gjithë kemi lobuar çfarë gjeneron ai me financiarët sa është. Ai vend, ai buxhet realist, shkojnë atje ku duhet. Thua 160 milionë dollarë, të inaugurosh një vepre të krijosh ide në opinion se ku po bëhet bum në investime në ujitje dhe kullim, kjo për mua s'është. Okej, zoti Jusi. Okej, unë do të ndaja dy momente, sepse kaloi biseda nga bujqësia tek ujitja dhe kullimi. Janë të gjitha të lutem, i qëndroj fort qasjes që kemi bërë në këto 2 vjet dhe ritmit që kemi nga momenti që flasim dhe deri në mbylljet e mandatit bazuar te programi qeverisës. Ne politika, qasja e ministrisë bujqësisë dhe politikëbërjes ka qenë orientimi tregut. Ajo që tha zoti Zusi, ajo është zhvilluar edhe më tej dhe do marrë një konotacion akoma dhe më të madh 2016-2017. Kjo është një qasje që e ngrë bujqësinë në kërkesat e nivelit tregut. Dhe të gjithë jemi konscient që bujqësia kërkon ritmin e duhur të rritjes nëpërmjet këtyre politikave. Jashtë këtyre politikave, bujqësia ngelet ajo që ka qenë për 25 vjet e kaluara. Po bëjnë investime domosdoshme që do dalin dhe prodhimin treg dhe tjetë dhe që ndoshme më lejo të sjellë në vëmendje e teleshikusit që për herë të parë në 2015 janë futur 14.000 hektar tokë në ujë me një investim 534 milion lekë të reja. Janë rehabilituar 23 diga me një vlerë 650 milion lekë të reja. Investime vetëm në vitin 2015. Po e them që ka përfunduar pastrimi i 800 kilometra kanale ujice dhe 400 vlera të mëdha këto falç pa të ndërprerë. Janë investime të një viti, investime të rutine strukturave të ministrisë dhe bordeve të kullimit. Janë investime nga buxheti i shtetit, nga qeveria për ujitjen dhe për kullimin. Po dhe për opinionin që po na ndihmon në 160 milion dollarë që është premtuar investime, po shkon po mbyllet viti i tretë i mandatit. Sa i milion dolar janë investuar tani për infrastrukturën e ujitjes dhe kullimit? Zëri më i lartë i shpenzimeve në një projekt nga buxheti i ministrive, po përmarrë ministrinë e bujqësisë konkretisht, është zëri shpenzime të tjera, ose shpenzime operative. Edhe, më shumë shpenzohen për letra, për tender, edhe disa tjetër sa për punë. E ke konkrete në Lushnje, në Fjerë, investimet për sistemin e ujitjes dhe kullimit janë zero lek. Edhe këtë është thot një nga kryetarët e komisioneve më të rëndësishme parlamentare. Nga të dhëna të sakta të drejtorisë ujitjes e të kullimit dhe them që kjo që thoni ju është... Nuk e them, unë një është e thot edhe fermerët. Pikërisht mungesa këtyre investimeve për mbytjet cilat po bëhen të shpeshta përveç kushteve atmosferike... Për mbytjet kanë në problematikën e tyre, por investime... Cila është problematika e tyre për mbytjet edhe Parisi, edhe Nisa, edhe vëndet e tjera, por që të them që për mbytjet në bujqësi, janë për mbytjet të cilat... Të lutem, unë po të them që investimet në fushën dhe e fundit është që 2016 do të na gji me një flotë të re për gjithë mekanikën e infrastrukturës së ujitjes dhe të kullimit. Çfarë është parashikuar? Sa para janë parashikuar dhe ku? Veprat ku? Ekskavator dhe ministri i bujqësisë shqiptar. Ne kemi parasysh fondet me të cilën nuk janë investuar 25 vjet. Ne kemi arritur në konkluzionin që përmbytja dhe kullimi do investuar në këtë infrastrukturë. Mirë, marrë arsyetimi. Ministri i bujqësisë thotë që erdha, shkova në takim në përgjigjen që i kthen zotit Braçë, thotë erdha nga Brukseli. Lutem mos ta personalizojmë bisedën sepse këto janë ne flasim në studio, nuk flasim për dy deklarata të ministrit, po flas për ministrin. Thotë, shkova në Bruksel, erdha me projekt 71 milion euro investime. Këto investime nuk dihet a do përthithen apo s'do përthithen nga Shqipëria, sepse historia ka treguar që ne jemi shumë mbrapa me asimilimin e fondeve që vinë nga Bashkimi Evropian. Okej, se duhet diskutojmë. Të lutem. Po pra. Këtu tani është bisedën dhe të vazhdosh. Shkoj një takim në Stamboll dhe vin në Shqipëri me një ekskavator 300 mijë euro. Po pse punë është kjo? Të lutem, ne. Nëse quni punë këtë atëherë kjo është problem tjetër. Edhe një herë, un flas. Një ekskavator 300 mijë euro punë. Flas këtu në emër të ministrisë dhe jap informacion për punën që bën Ministria e Bujqësisë. Po pra, dhe un aty e kam marrë të faqe ju e ministrisë kam marrë informacionet. Ministria e Bujqësisë me punën që bën
i shërben dhe perspektivës... Puna më e madhe e verës kaluar, se ju punoni për përmbytjet në dimër kur fillojnë shirat. Puna më e madhe ishte se kishte shku një eskavator në Lushnjë. A jemi ne në gjendje të thithim këto fonde? A jemi ne përpara një sfide, dhe jo vetëm si Ministri Bujqësie, po si institucione dhe si ministri të gjitha të linjës. Betemi këtu ndjekim debatin që është bërë sot pikërisht për fondet e Bashkimit Evropian, që ta kuptojnë teleshikuesit realisht çfarë po ndodh. Ka pas debat sot në Komisionin e Veprimtarive Prodhuese dhe është pranuar nga përfaqësuesit e Ministrisë së Bujqësisë që rreth 2 milionë euro janë djegur, le të themi, nuk janë përfituar nga fermerët shqiptar, pikërisht sepse nuk bëhen dot konkurues, nuk arrin dot përgatisin projekte dhe kapacitetet e nevojshme. Ndjekim sërë të rikthehemi në studio për të diskutuar. Shpeshherë gjatë këtyre viteve të fundit është thënë që Shqipëria nuk ka qenë e aftë të absorbojë të gjitha fondet e Bashkimit Evropian për shkak të rregullave apo kritereve strikte që fondet të tilla duhet të nështroheshin. Dosja aplikimit nuk mund përgatitet nga një fermer i thjesht. Kjo dosja aplikimit ka shumë element. Ka elementet administrativ, ka elementet e planit të biznesit, ka dhe elementet e tjerë të kërkesës për pagesa. Ka një tepric për 1.2, 1.1... Ma shumë, këtë 2 milion euro të prodhë. Këtë 2 milion euro nuk arritëm të jeshtë. Për grantin, pjesën e grantit. Zotë ju, se pësa unë basim realisht? 2 milion ishte shifra që u dhatë pakton nga programi i dytë. Të lutem, ne jemi në një proces përgatitjes sfidash si ministri për të përballuar thithjen dhe bërjen e terenit atraktiv të absorbushëm për këto fondet të cilat i vinë qeverisë shqiptare. Ne kemi një sfidë, të lutem, nuk ka vite, ne jemi me menaxhojmë buxhetin e shtetit, por menaxhojmë dhe fonde të tjera të cilat si vjet Shqipërisë i ofrohen për shkak të qëndrueshmërisë që ka treguar në fushën e bujqësisë, për shkak të rritjes që ka treguar në prodhimin bujqësor, dhe i ofrojnë fonde në modalitete të caktuara. A i ofrojnë gjitha fondeve në kuadrin e tij? Ofrohen në kuadrin e marrjes statusit të vendit kandidat, nuk ofrohen për qëndrueshmërinë që ka treguar Shqipëria. Ai të mos spekulojmë me këtë. Jo, nuk spekulojmë. Janë të fondet janë parashikuara, sepse Shqipëria ka marrë statusin e vendit kandidat dhe ka parashikuar fondet. Se sa do i përthithim në fondet, pasa kjo është punë tjetër. Historia ka treguar që nuk i përthithim dot. Fondet ti ka dhënë këtë vit, nuk ti ka dhënë në 2014, edhe në 2013 dhe 2012. Sa është përthithja fondeve të projekti tipa? Si vjet është sfida e Ministrisë Bujqësisë, është sfida e gjithë institucioneve të tjera të Ministrisë Pushtetit Vendore dhe gjithë ministrive të tjera që janë të interesuara dhe janë të ndërlidhura në përthithjen e fondeve. Mos bëni kakofoni fjalësh. Sa është përthithja e fondeve IPA? Përthithja Kjo fond që përflitet nga Bashkimi Evropian nuk ka të bëjë fare sepse Shqipëria po punon mirë në sektorin e bujqësisë. Është thjesht është procedurë që e ka Bashkimi Evropian për vendet që marrin statusin kandidat. Ne nuk i përfitojmë ato. Dhe kujt është përgjegjësia? Jepet në momentin e caktuar kur e meriton ta marrësh. Kjo është fatkeqësia në Shqipëri që sa vjen një rapal për gjërat që s'ka bërë pala tjetër. Tregon gishtin të ajo parë. Si parë, zoti Bare, nuk jam parë në asnjë. Unë nuk e di çfarë jeni ju. Si edhe këta? Ja, unë po them këtë gjë. Kanë gabimet e tyre. Më fal një minutë. Po diskutojmë zoti Bare realitetin. Problemi i absorbimit fondeve nuk është vetëm sektorin e bujqësisë. Ne jemi mbledhur sot në sektorin e bujqësisë, por është në sektorin e arsimit, në sektorin e shëndetësisë. Janë miliona e miliona euro të cilat i vënë në dispozicion Bashkimi Evropian nëpërmjet projekteve të ndryshme. Pse nuk i fiton? Sepse ne nuk kemi zhvilluar dhe nuk kemi investuar në formimin e kapaciteteve pikërisht për të aplikuar me projekte cilësore në mënyrë të tillë që të fitojnë atje në Bruxelles. Për të krijuar këto kapacitete janë shpenzuar prapë miliona euro për Shqipëria, që kjo qeveri që kjo qeveri sot të fitonte duhet kishte struktura shumë të kualifikuara të zhvilluara në kohën e PD-s, që në fakt s'kanë qenë në mënyrë të tillë që kur të vinim ne në pushtet, ne të kishim. Po keni 3 vite në pushtet, më zoti Bare. Më falni. Përgjegjësia e kujt është tani pas 3 viteve në pushtet? Po sigurisht jemi duke i zhvilluar, po prit dhe nuk po investoni. Ju ndejtë 8 vjet dhe nuk arritët të absorboni. Po që se do vazhdoni akoma ju ndejtë 8 vjet dhe nuk absorbuat gjë. Dhe tani ju nuk jeni për të para dhe bujësia. Ne po i zhvillojmë këto kapacitete. Problemi është që 2 milion dollar janë para të humbura nga Shqipëria për periudhën aktuale, 2014-2015. Por po janë humbur me qindra miliona
më tani do të diskutojmë për ato milionë, apo për ato milionë. E lëm debatin sepse duhet kalojmë në publicitet. Unë dua të them këtë, ne bëjmë një gabim shumë të madh si shoqëri. Nuk është gjë e rëndësishme humbja 2 milionëve, sa kanë humbur para dhe sa duhet të humbin. Po sigurisht, shqetësimi është fatë, nuk është fare më gjë, sepse nuk është vetëm bujësia që është rezultati i kësaj. Në këtë emisioni do flasim se po digjen fondet e Bashkimit Evropian. Po flasim për bujësinë dhe në këtë pjesë pse po digjen fondet e Bashkimit Evropian, pse fermerët shqiptar dhe ky sektor nuk po përfiton. Zoi Bar. Pra, unë do thosha që kjo është një sfidë shumë gabim që e politizojmë dhe ky është një nga gabimet e mëdha që bëhet. Ne në 20 e ca vjet ne nuk kemi investuar në formimin dhe të kemi një konsistencë dhe jetëgjatësi të asaj që përbën strukturën e administratës. Çdo parti politike kur ka ardhur në pushtet i ka vënë fshesën dhe ka larguar kapacitete dhe unë nuk dua të përmend shembuj këtu se ka plot shembuj njerëz të cilët kanë qenë elitar që sot mund të jenë rektor universitetesh, në universitete. Dhe ju, se, por kjo ka ndodhur, kjo veçanërisht ka qenë shumë agresive tek pjesa tjetër. Megjithatë, ky është një fenomen shqiptar. Nuk do të politizojmë, po, edhe jo, tani po, e politizojmë. Ky është më i depolitizuar këtu unë. Nuk fani më. Ky është një fenomen. Ky është një fenomen shqiptar. Ky është një fenomen shqiptar. Kur shqiptim ju thoni, jo, nuk ke drejt ti. Pastaj thotë mos e depolitizoj. Kush e depolitizon problemin këtu? Jo të tre. Dhe fakti që ne vazhdojmë në këtë mënyrë që vjen një forcë politike i vë fshesën, ne vazhdimisht do të vuajmë dhe nuk do të krijojmë kapacitete për të absorbuar këto fonde. Po krijohen sot? Dhe sigurisht, sigurisht po investohet dhe po krijohen, sepse të gjitha këto që po afrohen janë fal edhe një besimi të këtyre dy vjetëve. Mos harro dhe një fakt se thot kolegu im Gjergji, thot lidhur me atë ku i keni 160 milion dollar që nuk janë investuar në sektorin ujë. Ka shumë investime. Unë kam material këtu dhe fare mirë mund t'i lexoj, veçanërisht për vitin 2016 bëhet fjalë për 40 milion dollar për investim. Por mos të harrojmë, nuk mund bësh ky investim që vitin e parë. Nuk mund bësh që vitin e parë sepse edhe kur morëm pushtetin në fillim ishte mund bëhet pjesa e mbetur vetëm ishte, në një vit tani që ishte, kam janë për 2016 ishte, në shtoruam në komision. Ishte jashtë fantazis, ishte jashtë fantazis gropa 40 milionë ka qenë për një ekonomike jo që ishte dhe borxhet që u krijuan. Do bëhet deri në fund mandatit. Do bëhet deri në fund mandatit. Këtë do të tregoj, këtë do të tregoj finalja, ne do bëjmë bilancë dhe do themi, nuk investuam 160, investuam 140. Por këtë ne do të themi, por ama gropa financiare e krijuar ishte përtej për fytyrimit. Dhe imagjinoni çfarë borxhesh është dashur për të paguar atë biznes që ishte praktikisht në reanimacion, një pjesë kishte vdekje klinike, si thua, sepse me borxhet e mëdha në sistemin bankar ishte në kolaps të plot, dhe kjo qeveri praktikisht i rivitalizoi ato dhe po i fut gradualisht në eficiencë. Vetëm diçka për të dhënë një përgjigje kolegut Bare për krijimin e kapaciteteve. Jam totalisht dakord me arsyetimin e tij që ne duhet të arrijmë në një moment të tillë që administrata publike me specialistë të aftë dhe të kualifikuar, të trajnuar dhe me projekte ku janë harxuar miliona dollar dhe euro nga paratë e taksapaguesve europian të mos lëvizin nga vendi. Dhe kjo është arsyeja kryesore që po digjen këto fonde. Por realiteti në parim, zoti Bare trajtoi shumë mirë, por realiteti do të krenë ndryshe. Le të thotë zoti Ysi, sa përqind e specialistëve të trajnuar dhe të kualifikuar me këto projektet i Pardi dhe projektet e tjera të Bashkimit Evropian aktualisht janë sot në Ministrinë e Bujqësisë, të cilët pothuajse të gjitha janë shumë pak kanë ikur. Le të thot sa specialistë, sa specialistë të drejtorive rajonale të bujqësive janë nga ata që kanë qenë. Pjesa më e madhe është ndruar dhe pothuajse të gjitha ata që kanë shkuar, unë e di me saksi, janë militantë të Partisë Socialiste dhe në veçanti televizion socialiste për integrim që drejton këtë ministri. Kjo ka qenë një sëmundje gjithë qeverisë. Kjo ka qenë një sëmundje gjithë qeverisë. Në qoftë se po flasim për Partinë Demokratike, ne po flasim për realitetin, ne po flasim për realitetin. Tani po që se do vazhdojmë të merremi fashë edhe një ditë. Hajde të krahasojmë me 2005 ose me 2009. Nga puna me të ardhur. Okej. Kjo është elitar. Çfarë po ndodh? Adrian Civici është pushuar nga puna në një kohë që është
jashtëzakonisht cilësor, e të tjerë, të tjerë. Lutem, zotë Jusi, atër, çfarë po ndodh me krimin e kapacitetet? Sepse gjuhet si fjalë e madhe kapacitet, humbasi miliona, konkretisht si është situata? Që ta kuptojnë dhe teleshikusit, duhet të konkurojnë me një projekt të madh që të garantojë një prodhim të caktuar, një sipërfaqe tokë të caktuar, një nivel mekanizimi punimi të tokës të caktuar? Atëre, më lejo të them në parantez, diçka që ka të bëjë me administratën, me kolegët, me punojësit, jo vetëm në Ministri, po dhe në drejtorit që manaxhon Ministri e Bujqësisë, them që qasja në 2013 ka qenë e ndryshme nga ajo e viteve të kaluara 2005 andaj. Ju e dini mirë, zoti Papa, që administrata ka pas fluksin më të vogël të lëvizje për shkak të edhe të luftës tuaj politike, të punës tuaj, por ajo administrat sot që është në Ministrinë e Bujqësisë është memoria e institucionit dhe e vlen për të respektuar edhe punojësin të bazë për të respektuar për përkushtimin që kanë ndër vite. Them që janë punonjës që kanë mbi 10 vjetë që punojnë. E dyta, sfida jonë që na pret është forcimi kapaciteteve. Por nuk them vetëm Ministri e Bujqësisë. Këtu janë shumë institucionet dhe ministri tjera. Ne na del për detyrë që të përgatisim gjithë specialistët tanë për të qenë të aftë që të manaxhojnë dhe të orientojnë fermerët, bizneset në fushat që kanë interesin dhe impaktin më të madh. Kush e ka përgjegjësinë, më flamur, për humbjen e këtyre fondeve? Kush e ka përgjegjësinë? Nuk e kanë përgjegjësinë fermerët që s'kan aplikuar. Nuk e kanë përgjegjësinë fermerët, por them që Ministria e Bujqësisë nuk përgjigjet për certifikatën e tokës, sepse standardet e Brukselit të kërkojnë hapi parë është certifikata e pronësisë. Dhe ne e dimë të gjithë që me 7501-in kalvarin e gjatë të certifikatës pronësisë në Shqipëri. Ministria e Bujqësisë bën pjesën e saj. Dhe ne jo, të lutem, nuk është justifikim, është realitet i cili po zgjidhet edhe ky problem. Si po zgjidhet? Po zgjidhet edhe ky problem nga institucionet e duhura me procesin e tyre të legalizimit dhe të formalizimit, të dhënies dokumente pronësisë. Ndërsa ne jemi në pjesën tonë duke forcuar kapacitetet tona për të orientuar, thash edhe një herë, fermerin dhe biznesin në fushat që janë më atraktive. Ne na dërsfit që punojësit tanë të jenë të aftë, të shpjegojnë, të orientojnë, të manaxhojnë. Kush janë sektorët që keni vendosur? Bullësia, blektoria, peshkimi, agroindustria, përpunimi. Një lidhje me zotin Zusi. Se u mbasin fondet, zotin Zusi. Po, atëherë, humbja e fondeve shkon përtej arsyetimeve që u dhanë, qoftë mungesës kapaciteteve, qoftë ndoshta edhe të lëvizjes burimeve njerëzore të kualifikuar atëherë me rallë. Shkon përtej kësaj, sepse në fakt në drejtorinë që merret me menaxhimin e fondeve, me bërjen e projekteve e tjerë e tjerë, po ta shohësh në drejtori ka shumë pak lëvizje, për të mos thënë se nuk ka asnjë lëvizje. Madje unë kam qenë zëvendës ministër, kam kërkuar që aty të ketë një rifreskim të atyre stafeve. Pse po ndodh? Lutem, sepse ti shfrytëzoj maksimalisht minutat. Atëherë, po futem direkt në temë, po të them arsyet sepse ndodh. Së pari, kemi fusha të limituara për thithjen e këtyre fondeve. Kemi vetëm tre fusha. Kemi fruta perime, industri e mishit dhe industri e përpunimit qumshtit. Pse vetëm këto treja? Pse nuk konkurrojmë me sektor tjerë? Këtu ka qenë gabimi që është bërë kur është projektuar ky projekt i financimit, që në vitet 2010-2011, kur janë kërkuar këto para, kur është bërë i Part Lajku, negocimi. Janë kërkuar vetëm këto tre fusha. Ka qenë shumë e gabuar, pra, sepse ka dhe fusha të tjera. Ka dhe fusha të tjera, për shembull peshkimi është totalisht i lënë jashtë lojet. E tjerë me rallë. Kjo është e para. Pra ne, për këto fonde, mund të aplikojnë vetëm biznesin nga këto tre sektor. Jemi konkurus në këta tre sektor? Po e vazhdoj. Në këto tre sektor, okej, po i përgjigjem drejt për drejt pyetjes tënde. Po shkapim konkretët. Në këto tre sektor, ne kemi një problem shumë të madhë, se dy prej këtyre sektorve nuk eksportojnë dot. As mishi nuk eksporton, as qumshti nuk eksporton. Dhe duke qenë se janë dy sektorë të cilët... Për mungesë sigurie, standartës, për qëfar? Për shkak të probleme që i varen nga autoriteti kombëtar i sigurisë ushqimore, nuk varen nga bizneset, varet nga autoriteti në Ministrinë e Bujqësisë. Pra, nuk jemi të sigur për këto lloj produktesh? Autoriteti i cili është autoriteti reciprok, autoriteti kompetent i sigurisë ushqimore me Brukselin, nuk jep garancitë e nevojshme për të eksportuar këto produkte. Duke qënë kështu, atëherë edhe interesi i bizneseve të këtyre sektorve për të përmjërsuar standartet është jashtë zakonisht i ullët. Ato plotësojnë standartet vëndase. Po pse duhet investoj ai për të kapur standartet e bashkimit Europian? Sepse këto fonde nuk janë dhënë fonde thjesht, fonde konkurrushmërie. Këto janë fonde për updetim të standarteve të prodhimit,
në mënyrë që kur industrit tona të balafaqohen të barabarta me industrit europiane, të kenë të njëjtat standarde, të jenë gjendje të eksportojnë dhe të mos mbyllen, siç u mbyllën në Bullgari dhe në Rumani në momentin e hyrjes në Bashkimin Evropian. Por këto biznese, duke qenë se nuk eksportojnë, nuk kanë interes as për të bërë impiante moderne, po themi, për sigurinë ushqimore, as për të bërë impiante për përpunimin e mbetjeve. As në këmbim të fondeve grant të Bashkimit Evropian? Si? As në këmbim të fondeve grant të Bashkimit Evropian? Investimet për rritjen e standardeve përgjithsisht janë investimet të cilat nuk paguajnë mbrapsht, janë investimet të cilat kanë kosto. Ato paguajnë vetëm në momentin kur ti e duke eksportuar, ose i bën vetëm kur ti kërkon klienti. Përsa ko, as një klienti huaj këtyre nuk ja kërkon. Dhe përsa ko, edhe autoritetet vëndase kanë një nivel të kufizuar profesional për të kërkuar standardet, atëherë, këto vetëm po t'jenë budalejnë që të bëjnë investime të cilat nuk ju rikthehen nga pikpamja ekonomike. Prandaj, kjo është edhe arsye, sepse në këto dy sektor, investimet janë të kufizuar. Betet vetëm një sektorat. Edhe brënda këtyre sektorve kemi problematika, sepse në sektorin e mishit, për shëmbull, janë akorduar vetëm për pjesën e mbarështimit dhe deri të këthertoret, jo të këpjesa e përpunimit. Pra, kemi përsëri edhe këtu një kufizim të fushës. Por nga ana tjetër, edhe të këpjesa e thertoreve, kemi një problem tjetër shumë të mavë. Ka subjekte që i kanë investuar, dhe unë, kur kam qenë zëvendësministër, kam marrë letër nga Gizi, Gjerman, që në qovë se ju nuk garantoni therjen e baktive në për thertore, ne nuk do të vazhdojmë t'japim më fonde, sepse atyre thertoreve që ju kanë dhënë fonde, janë në prag të falimentit, pra po dështon projekti. Kush e ka fajin për gjithë situatë, zoti Zusi? Sepse duke sikur mbetet tek çështja e sigurisë që është autoriteti kombëtar i ushqimit që duhet ta garantojë. Patjetër çështja në këto dy fusha, është çështja e sigurisë ushqimore, sepse në qovë se autoriteti kombëtar i ushqimit dhe Drejtoria Veterinarisë dhe Sigurisë Ushqimore në Ministrinë e Bujqësisë do kërkonin respektimin e standardit ligjor vendas, jo të standardit evropian, po të standardit ligjor vendas, po themi, në grumbullimin e qumshtit, unë ju siguroj se jo 70, jo 6 milion euro, apo 8 milion euro sa ishte grandi, po edhe 80 milion euro të ishte grandi nuk do mjaftonte që të modernizoj ky zinxhir i grumbullimit qumshtit. Dhe nuk do shkonte qumshti nëpër fabrika me fuqia 200 litrëshe, por do shkonte në tanker aftohës. Dhe vetëm për të bërë tanker aftohës, për të bërë qendra grumbullimit qumshtit, nuk do të mjaftonin disa 10 miliona euro. Po përsa ko, asnjëri nuk ja kërkon këtë gjë, atëherë pse njerëzit duhet investojnë? Dhe pra, prandaj ato para nuk fiten. Pra, çfarë punon pjesën e strukturave shtetërore? Qartë, zoti Zusi, do të lutesha të qëndroje pjesë e diskutimit. Dhe në rast se unë këtë jap fjalën, në rast se gjen argument, mund të kërkosh të drejtën të flasësh. Zoti Ysi, duket sikur është përgjegjësi e ministrisë dhe autoritetit kombëtar të ushqimit, paktën për dy fusha nga ku ne mund të përfitoni miliona euro. Edhe në këtë drejtim, po ju siguroj që ministria e ka në vëmendje sigurinë ushqimore. Po them që siguria ushqimore nuk është një fjalë thjesht. Është një nocion që prek të gjithë. Dhe fusha e vërmëtarisë është në 360 gradë. Nuk mund të flasim edhe të themi që siguria ushqimore është vetëm pjesë e kushtëzuar dhe detyrë funksionale e një institucioni. Detyrë funksionale është autoritetit kombëtar të ushqimit, bykëqyrja është e ministrisë, politikat i bënë ministria, vëmendja në këtë drejtim është shumë e madhe. Zoti Hysi, s'm duhet. Siguria ushqimore fillon që nga matrikullimi. Si konsumator, të shkoj dhe në supermarkete të mëdha dhe të gjej të ekspozuara mallra, të cilat kanë për 2 ditë kanë datën e skadencës dhe ju shiten konsumatorëve me çmim gjëra më të ulët dhe për shkak të varfërisë janë njerëz që konsumojnë dhe rrezikojnë telmohen. Ndërkohë që me ligj autoriteti kombëtar i ushqimit e ka për detyrë të kontrollojë dhe t'i largojë 3 muaj përpara se t'u vijë data e skadencës. Është qartë, rasti konkret na vë para faktit që janë shumë institucione, disa institucione, të cilat operojnë në pikat e kalimit kufirit. Një ndërto është autoriteti kombëtar i ushqimit që duke parë një skadencë të një malli e cila nuk është me afat mbi 3 muaj, e lejojnë të futet. Dhe rastet tila janë objekt i sekuestrimi dhe i ndalimi dhe i gjobitjes e kundrabajtjes administrative. Dhe në qofë se të një produkt nuk të shitet, atere, e kembajtu në magazin dhe nëzirë në moment të punë. Në procesin, në procesin të produkt, e realizimit të produktit përfundimtar, siguria ushqimore është element thelpsor, për cilin ne e nisim nga matrikulimi dërë të produkti. Gjurmoshmëria dhe politika ligjiri veterinarë që është miratuar tani, e vë para faktit kryer gjumurshmërin nga themi, nga burimi deri tek konsumatori. Duke ditur, duke kaluar të gjitha proceset bazuar tek siguria ushqimore. Them këtë sepse nuk është aplikuar në total
në fushën e blektorisë, gjurmëshmëria dhe matrikulimi. Kemi qenë pjesor, kemi qenë me pak fonde, kemi qenë me pak suport. Aktualisht, 2016 është vit sfide për sigurinë ushqimore dhe ministria punon fort për të realizuar qof matrikulimin, qof gjurmëshmërinë deri në produktin dhe në skadencën e këtij produkti në tek konsumatorit. Me një produkt që vjen i importit dhe që mund ta kapësh dhe ta evidentosh kollaj, si mund ta bësh me një produkt? Këtu është problem i gjithanshëm. Shitet ende me bidona. Problem i gjithanshëm që them që mallrat e importuara kanë detyrimin institucionet që janë pikat e kalimit kufirit. Produktet e prodhuara në Shqipëri kanë detyrimin institucionet, autoriteti kombëtar i ushqimit. Edhe unë gjithashtu me ju jam konsumator. Shkojnë në një tezë, shkojnë në një supermarket, duhet jemi sigur për produktin. Të lutem, edhe unë jam konsumator dhe i shërbej fëmijëve të mi dhe jam shumë i kujdesshëm në skadencën e mallit dhe të produktit. Për këtë them që siguria ushqimore ka marrë një konotacion tjetër nga Ministria e Bujqësisë. Sa të sigurt jemi sot? Më the, të lutem, ne flasim, po jap një rast të Italisë, që edhe dje ishte në lajmet e Rai Unos, që fliste për produkte të falsifikuara në tregun italian. Dhe askush nuk është imunizuar, por them ne do të bëjmë maksimumin, jo vetëm Ministria e Bujqësisë, jo vetëm autoriteti kombëtar i ushqimit, por të gjitha institucionet që përfshihen në këtë për të garantuar sigurinë ushqimore, për të dhënë siguri gjithë konsumatorëve. Kjo është një detyrë e të gjithëve. Ka një gjë të vogël fare këtu që domethënë është shumë e madhe në fakt, jo vetëm për këtë sektor, por për gjithë sektorin. Po duket se tek siguria ushqimore dhe po dëgjoj fondet e. Po jo vetëm siguria ushqimore, ke sigurinë e ilaçeve, ke sigurinë e mjedisit, ke sigurinë e produkteve të ndryshme industriale që ti i përdor qoftë në shtëpi, dhe kjo ka të bëjë me forcimin e kapaciteteve të monitorimit. Në Shqipëri gjithmonë ka qenë problem forcimi kapaciteteve të monitorimit. Edhe në këtë sektor, jo vetëm duhet ndryshojnë, duhet ndryshojnë së pari një herë. Duhet kesh njerëz mjaftueshmërisht, sepse ushqimi nuk shitet vetëm Tiranë. Nuk shitet vetëm Vlorë e Durrës, shitet kudo. Pra, ti praktikisht në të gjitha qarqet duhet kesh një strukturë të tillë që të monitorosh këtë lloj. Zoti Baraj. Sigurisht janë të ngritura, por nuk janë të ngritura ndoshta mjaftueshmërisht në të gjithë historinë, bie fjala, unë po të them një gjë, për monitorimin e mjedisit. Për monitorimin e mjedisit që duhet monitorohet uji, ajri, toka, liqenet, detet e tjerë, përgjithsisht, të gjitha qeverit kanë alokuar fonde që është pa mundur t'i monitorosh. Pra, kjo ka të bëjë dhe me burimin financiar, me atë që sa para gjeneron ky vend, sepse në fund fundit ne duam të kemi një ushtri të tërë për shembull për të kontrolluar të gjitha këto që thamë ne. Mirë, po ato janë të gjitha para. Por rasti konkret për çështjen e sigurisë ushqimore duket se nuk ekziston. Në bazë të karakteristikës që bëri, Zoti Zusi tha, në qoftë se do kontrolloheshin bizneset për të plotësuar standardet e sigurisë, atëherë mund të përfitoheshin fondet e Bashkimit Evropian. Jo, kam gabim. Kjo është ajo që unë kuptova. Pa të vogël para se të jap çfarë zoti. Personalisht unë nuk mendoj që përthithja e fondeve të Bashkimit Evropian është përgjegjësi e sigurisë ushqimore dhe autoritetit kombëtar. Ska lidhje fare. Ska lidhje fare. Dhe të treta sektor që përmendi zoti Zusi janë vërtet prioritar për bujqësinë në Shqipëri. Prodhimi i fruta perimeve, prodhimi i mishit dhe prodhimi i qumshit dhe përpunimi i tyre janë vërtet prioritete, të cilat vërtet ne e kemi shumë të rëndësishme për siguruar financime për të zhvilluar këto sektor. Dhe që të themi që është përgjegjës siguria ushqimore ose autoriteti kombëtar i ushqimit që ne nuk e kemi pritur këto fonde, më duket që është absurd. Po çfarë syje? Po atë si konsumator tani te pjesa e sigurisë të bëj një sqarim në lidhje me i partin. Ta mbaroj arsyetimin tani, lutem. Te për sa i përket pjesës së sigurisë ushqimore, edhe si konsumator, po edhe si person që kam mjaft informacione edhe nga konsumatorët e tjerë, pasiguria më e madhe është për konsumatorët që kanë një formalisht një institucion që garanton sigurinë ushqimore. E garanton vetëm formalisht. Kur këto problemet e sigurisë ushqimore i ndodhin Gjermanisë, që me zor, domthonë me kompani gjigande që janë industri të fuqishme botërore që merren me këto punë. Kur ndodh në Angli me mishin e kalit që ato vitet që shitej për mishin freskët, po. Tani, ne në Shqipëri, autoriteti kombëtar i ushqimit, për mendimin tim, nuk e di deri ku, besoj shumë edhe ke kapacitetet njerëzore, janë shumë dopta këtë kapacitetet njerëzore, politizimi i kësaj, të paktën një nga gjërat që nuk duhet politizu në Shqipëri, është kjo autoriteti kombëtar i ushqimit. Dhe ka të bëjnë me jetën e njerëzve, me sigurinë ushqimore. Pra, do më thënë, ne kemi një munges infrastrukture,
doli problemi me çokolatat, autoriteti kombëtar shikoi se sa është serioziteti i këtij. Doli, bëri deklaratë, do i tërheqim gjitha çokolatat. Pastaj në tërheqjen e deklaratës e bëri deklarimin, deklarimi ishte kështu që ne bëm verifikimet e duhura, verifikimet e duhura dhe pastaj në fund përmend edhe atë që ka ardhur një informacion që këto çokolata prodhohen në Rumani, nuk prodhohen atje. Si mund të bëjnë, ku i ka kapacitetet e autoritetit kombëtar i ushqimit bëjnë verifikimin e çokoladave, duke i provu, duke i ngrënë? Se të thosh që ne bëm verifikimet e duhura në terren, do të thotë kesh marrësh një mosë të bësh një analizë, bësh një çështje. Kapacitetet laboratorike të paktën nivel qendror kanë reagent, nuk kanë reagent për argumente, pastaj nuk funksionon. Laboratorët nuk kanë reagent as për të bërë analizat më. Jo, ke sigurinë. Ka kapacitete. Kjo, do me thënë, laboratore, kur flasim, ja këtë doja thoshe, kur flasim për sigurin, është, thashe edhe në fillim më parë, është koncepti shumë i gjerë. Ne, në Ministri dhe bashkë me AKU-n, kemi përgatitur dhe kemi përshtatur bazën ligjore, e cila është hapi i parë për të ushtruar vetëtarin. E dyta, janë kapacitetet ana profesionale. Por them që në sigurinë ushqimore koncepti shtrihet del për te aftësisë së AKU-s dhe Ministrisë Bujqësisë. Nga ana tjetër, strategjia jonë është mbështetje AKU-s me infrastrukturë laboratorike. Instituti i Sigurisë Ushqimore, qendrori që është këtu në Tiranë, ka kapacitet të mjaftueshme. Janë dyfishuar fondet për të rritur anën e infrastrukturës. Plus, në gjithë Republikën janë 13 laboratorë të cilët janë investuar fort. Rasti i para dy muajve, para një muaj, më falni, kur ministri shkoi në Elbasan dhe tregoi konkretisht funksionimin në mbështetje të sigurisë ushqimore, tregon qartë që vëmendja për sigurinë ushqimore është në këtu është problemi i medias i pari, sepse nuk shkon, bën një emision investigativ. Dhe pastaj hajde të mblidhemi këtu në shofit, në shofit, shohim se sa funksional janë këto laborator. Shkoni një emision tjetër, bëj një emision tjetër për sigurinë ushqimore, sepse është problem shumë i prerë, sepse kam shumë pyetje pastaj për pjesën e laboratorëve, për të pyetur se sa përqind e produkteve analizohen në laborator, janë produkte importi, janë produkte vendi, sa përqind prodhuesve ju i kontrolloni, si... Prandaj, sa në punës keni, sa biznese kemi për të kontroluar? Të t'jap një shifër që në 2015 janë kryer 28.000-29.000 inspektime nga trupa e inspektimit të autoritetit kombëtar të ushqimit. Që është një shifër që do të thotë, ajo trup funksionon në maksimumin e kapacitetit saj. Kapacitetin e plot e kanë po zgjedhjes, po fushate zgjedhore. Biznesët që janë 2015 në shumë muaj. Të them 2014 që nuk janë ndryshojnë vitet jo zgjedhore ose zgjedhore. Po, zoti Zusi, kishë diçka për sigurinë ushqimore për parë? Strukturë që punon me kapacitet plot në fushatë zgjedhore, kjo është nuk e lidhë me fushatën zgjedhore, sepse... Të gjojmë zoti Zusi. Atëherë, fondi prej 8.2 milion euro grant dhe fondi prej 72 milion euro që pritet të merret, është një fond i rritjes së standardeve në kuadrin e përshtatjes së industrisë vendase agropërpunuese dhe të bujqësisë vendase me ato të Bashkimit Evropian. Pra ky nuk është një fond konkurrueshmërie, nuk është një fond që jepet për të fuqizuar normarjet, jepet një fond për të përshtatur normarjet me konkurrencën që do vinë nga Bashkimi Evropian. Në këtë kontekst, edhe në kriteret e përcaktuara përgjithsisht financohen projekte që kanë bëjnë me përmirësimin e standardeve, qoftë të sigurisë ushqimore, veçanërisht të sigurisë ushqimore dhe përshtatjen me standardet e Bashkimit Evropian, por edhe standardet mjedisore e tjerë me rallë. Se në çfarë nivelit është siguria ushqimore, unë po ju jap vetëm një shembull. Shifni sa projekte ka pas, sa aplikime, jo sa kanë fituar, po sa aplikime ka pasur për të bërë laborator. A ka siguri ushqimore pa laborator? Nuk ka. E pra, asë një aplikim nuk është bërë për laborator. Pse? Sepse është biznesi dështuar. Asë njëri nuk bën analiza në këtë vënd. Ose bën analiza asë sa i duhet sa për të paracitur një analiz të caktuar AKU-s. Është detyrim ligjor institucioneve që ti detyrojnë bizneset bën analiza për sigurinë ushqimore? Detyrimi ligjor në bazë të ligjit veterinaris është për të bërë për çdo lop, dy herë në muaj analiz qumshtit dhe një herë në 6 muaj analiz gjaku. Që do të thotë, në qovë se ne kemi 400.000 lop, që i deklaroj me statistika, duhet kemi 800.000 analiza qumshtit në muaj. Ne kemi gjithsejt një 10.000 analiza në vit. Qumshtit. 72 milion euro. E dyta,
Ne kemi rreth 1000 pika grumbullimi qumshit. Përjashto, pikat e grumbullimit që janë ndërtuar nga fabrikat e mëdha, dhe ato një pjesë, sepse nuk e mledhin gjithë, të gjithat e tjerat janë disa dhoma me panel sandwich, ku merret qumshti, hidhet në fuqi 200 litrësh e plastiket, dhe shkon pastaj mbas 2-3 orësh në fabrikë për punim artizan. Pra, një qendër grumbullimi qumshti do donte të paktën 20-25.000 euro për të bërë ashtu siç duhet. Plus edhe një 10-15.000 euro tanker i ftohës me makinë me automjet, do të thotë 40.000. Herë 1000 pika grumbullimit, vetëm në këtë sektor, që është sektori më problematik, ku ne duhet ta kishim parametrin sipas standardit evropian, duhet ta kishim 100.000 ppm. E kemi të deklaruar diku tek 300.000 dhe mund ta kemi me miliona nga ngarkesën bakteriale. Do të kalojm publicitet shkurtimisht. 72 milion euro janë për këtë vit, ndihmoi dhe zoti Hysi, për grante që pritet merr nga Bashkimi Evropian. 72 milion euro janë për 3 vitet e ardhshme. Për 3 vitet e ardhshme. Sa shanse kanë shqiptarët ose qeveria shqiptare apo dhe bizneset në sektorin e bujqësisë që të përfitojnë nga këto fondet, mos digjen siç ka ndodhur deri më tani? Le të përgjigjen. Zoti Hysi, sa shanse kemi të përfitojmë? Unë besim plot që tregu dhe shqiptarët do të orientojnë sakt në përthithje në maksimum të këtyre fondeve. Ne i mësojmë dhe jemi të qartë në objektivat tona për të thithur jo vetëm këto fonde, por edhe fondet që vinë nga pjesë të tjera. Them që sfida jonë është e madhe. Në panel këtu diskutuam shumë tema, por sfidat janë akoma dhe më të mëdha. Ne jemi të orientuar drejt bërjes dhe drejt objektivat të qartë, të cilat kërkojnë. Kanë vështirësi, kanë pengesa, kanë problematika, por them që ne kemi marë për sipër të udheqim bujësin shqiptare, të orientojmë fermerin shqiptar, të orientojmë tregun shqiptar, prodhimet shqiptare, që të arrijnë standardet e konkurrueshmërisë dhe të... Si do t'i orientoni? Si do bëhet orientimi? Duhet të jemi çik më konkret. Flasim, zoti Zusi tha, bëhet fjalë për 72 milion euro, për shtatje me standardet e Bashkimit Evropian për sigurinë ushqimore. Pra, duke qenë se ju jeni dhe drejtori politikave, cila do të jetë politika, po flasim për politika profesionale, jo për politika, cila do të jetë politika e Ministrisë Bujqësisë në mënyrë që këto fonde të përthithen dhe të mos ndodhë ajo që diskutuam deri tani që këto fonde po digjen, këto fonde të Bashkimit Evropian, konkretisht? Rasti konkret që përmendi zoti Zusi në shembullin që dha, është një element i cili do sjell në vëmendje, por jo vetëm do sjell në vëmendje, por dohet edhe ushtruar kontroll, rasti Qumshit, për cilin ne hapësira dhe boshllëqet në teren i kemi. Ne jemi të orientuar dhe të mirë funksionojmë. Së vetëm rasti Qumshit është, rasti 2 javë prodhimet tona nuk kalonin dot Maqedonisë. Po lutem, po më shkruaj. Për të arritur standardin kërkohet që të orientohet mirë tregu, të monitorohet mirë tregu, të kontrollohet mirë. Nuk ka lidhje me bazikën e konsumit të prodhimit të Maqedonisë. Në çdo lokal të Tiranës dhe Shqipërisë konsumohet datër e cili me urdhër të Ministrisë së Bujqësisë nuk duhet konsumohet. Atëre po të them që ne ministri kam nxjerr një urdhër për ndalimin e daterit dhe kush shkel këtë urdhër është shkelsi ligjit. Dhe të lutem, ne kemi marrë masat tona që në pikat e kalimit kufitar me inspektorët e AKU-s të bëjmë kontrollet. Kontrollojmë ne, kontrollojnë institucionet tjera. Në teren, në treg kontrollojmë ne, kontrollojnë edhe institucionet tjera. Është detyra jonë, por e të gjitha institucioneve monitoruese kontrollojnë ligjzbatuese të shtetit që të ndalojnë këtë fenomen. Kush konsumon datër, ai subjekt duhet të ndëshkohet. Atëherë ndoshta duhet të orientoni tek restorantet sepse mund të shkosh, por ose është një pjatë datër, më thonë do ta sillin. Të lutem, deri dje nuk e prisin kuponin ta timor, por kur mësuan që ndëshkoheshin dhe shkelnin ligjin, edhe ajo kafeneja tek cepi lagjes e preu kuponin ta timor. Duhet të mësoni njerëzit të fishoni gjobat atë për datër. Jemi para faktit që është shkelur ligji, konsumohet datëri. Kush e ka shkel ligjin, ndëshkohet. Një hapësirë publicitare, rikthehemi në studio për të folur në pjesën e fundit e emisionit, pikërisht për atë që e thash edhe pak më lart. Kë tregu i brendshëm, sa procohet aktualisht me prodhim vendas, ku shkojmë të konsumojmë të gjithë, si janë çmimet? Rikthehemi në studio. Sa përqind të kërkesave të vendit për produkte bujqësore plotësohen aktualisht nga fermerët dhe nga bujqësia shqiptare? E shprehun përqindjen, nuk kam një kështu, por në mënyrë të përgjithshme, si konsumator, plotësimi i nevojave të brendshme me prodhime është sezonal në Shqipëri. Për shembull, në pikun e prodhimeve në verë,
prodhohen, po, prodhohen gjitha këto. Nuk është se kanë një ndryshim. Tani, në këto kushte që jemi tani, për shkakun kohën kur duhet të ketë prodhime serash, që serat funksionojnë me ngrohje, me gjithë merat, ne nuk i plotësojmë dot. Doli edhe një rast për mandarinën që u bë një reklame madhe shumë gjithë merat. Ato prodhojmë 7000 ton sa kishin marrë si vjet ato. Ministri tha 11 vetaj kryetari i komunës atë, ish kryetari i komunës thoshte 7000, nëse. Qërësi ka, po, i prodhojmë ato, i eksportojmë, importojmë. Pjesën tjetër i importojmë, pra, domethënë nuk është se ka ka ndryshim të situatës ku më përpara. Shikohet ke raporti, mungesë... raporti eksporteve me importet. Atër, ne jemi në Zoti kur është ta konkrete ta kupton të teleshikuesit. Ka ndryshim të situatës kur më përpara kishim boom prodhimi në sezon, ajsa nuk kishte treg dhe flake i le të themi prodhimi, ndërkohë që në pjesën më të madhe të vitit ne ushqeshim me domate vargjelore. Është njëjta gjë, akoma vazhdon akoma njëjta gjë, pa më parë pa kohë. Është shumë e papërfillshme, nuk është. Ajo që doja të shtoja unë në këtë pikë dhe që është vërtet e rëndësishme, qeveria ose ministria e bujqësisë duhet të luajë një rol të rëndësishëm në marrjen e masave proteksioniste ose mbrojtëse për prodhimin vendas në periudhën e pikut të prodhimit bujqësor. Lejohet kjo nga UBT? Ose nga marrëveshjet e tregtisë? Vendet fqinje i vendosin. Vendet fqinje i vendosin dhe ne jemi një paketë me vendet e rajonit që duhet ta zbatojmë Maqedonia. Në periudhat e pikut të prodhimeve tona bujqësore, qeveria duhet të marrë masa mbrojtëse për prodhimet që importohen në mënyrë që prodhimi vendas të ketë mundësi të shitet sepse konkurrueshmëria është e vështirë. Marim shembull vetëm Maqedoninë. Subvencionet për bujqësinë maqedonase janë shumë më të tepër se sa ose mbështetjet për fermet janë shumë më të mëdha se sa Shqipëria. Detyrimisht kosta e prodhimit, të prodhimit bujqësor maqedonas është shumë e ulët se sa e prodhimit shqiptar. Nuk krahasohet asnjë parametër fermeri shqiptar me fermerin. Pra, nëse ne do të japim derën doganës dhe do të hyjë prodhimi maqedonas, do na konkurrojnë me çmim, sepse thamë edhe përmendet edhe pak më parë, çmimet e inputeve bujqësore janë të larta, sepse nuk ka subvencion për çmimet e larta. Çmimi i karburantit me lekë të vjetra 900 lekë për litër është çmimi i karburantit në Maqedoni, 1500 lekë është në Shqipëri, 600 lekë diferencë. Detyrimisht kosta e prodhimeve bujqësore do të dalë shumë e lartë. Prandaj, në momentin kur kishim në pikun e prodhimeve, ta ndërpres pak zotin Papa, ndodhi incidenti me Maqedoninë që produktet tona 2 javë u bllokuan aty sepse na thonin neve që nuk plotësojnë standardet. Po kjo do të thotë uja që folën pak më parë. Mendoj që jemi racionalë, duhet një politikë. Fitimin bujqësia është 2 ditë, 3 ditë, 2 javë. Duhet një politikë elastike dhe nga Ministria e Bujqësisë dhe nga qeveria që në këto momente të pikut të prodhimeve bujqësore vendase të gjendet një mënyrë mekanizëm të ndërpritet minimumi reciprocitet me edhe me vendet fqinje tjetër reciprocitet. Atëre Ministria e Bujqësisë ka luajtur një rol dhe ministri ka ruajtur dhe respektuar marrëveshjet që ka Shqipëria në kuadër të marrëveshjes CEFTA të vendeve antare. Me drejtësi lirë me vendet e rajonit. Me vendet e rajonit, por them rasti i Maqedonisë mund të shikohet në dy aspekte dhe shikohet në dy aspekte. Rasti i parë është që aspekti i parë është që ne arritëm që produktet tona të na bllokoheshin në mënyrë të padrejtë, sepse ishin produkte me justifikimin që thanë pasertifikuar, arsitimi, por ishte gjithçka që ishte e manipuluar nga ana maqedonse, ne morëm masa në diskutime, në Zoti Zusi ka qenë edhe pjesë e delegacionit që ka qenë atëherë në bisedime direkte për zgjidhje situatën, por kjo tregon që ne prodhimi jon është rritur vit pas viti dhe eksportet janë shifra të cilat flasin vetë. Tjetra është që ne respektojmë marrëveshjet CEFTA që thashe më parë. Ne nuk mund të dalim jashtë kuadrit dhe të marrim masa të cilat dëmtojnë këto marrëveshje të jo vetëm dëmtojnë të vendeve të rajonit. Por në rastin se bëjnë vendet e tjera si rasti i Maqedonisë, kemi dhe me qumshin mafia toksike. Nuk e bëjnë 1 minutë. Janë kushte të caktuara specifike. Kur është negociuar në marrëveshje të ndryshme, qoftë me OBT-n, qoftë edhe me Brukselin, në marrëveshjen e stabilizimit asociimit, shpeshherë ne nuk kemi menduar element të cilët mund të penalizonin biznesin tek ne. Dhe biznesi përgjithsisht ka patur reagime edhe agresive ndaj marrëveshjeve që kemi. Ne shpeshherë pushteti, qeveritë kanë rendur mbas përfundimit të një negociate pa menduar shumë lidhur me pasojat. Dhe kjo që shpeshherë janë negociuar jo duke ruajtur dhe duke mbrojtur interesat e biznesit. Dhe kontrasti duket shumë qartë me vendet fqinje. Dhe pasojat i vuajmë sot. Po, sigurisht. Negociatat që bën kanë bërë vendet fqinje, shpeshherë kanë qenë shumë më profesionale, shumë më të kujdesshme për të mbrojtur ekonominë vendase në mënyrë të tillë që
mos ndjejnë këto pasoje që ne ndjejmë. Çfarë bëjmë sot? Në kushtet kur ti praktikisht ke rënë dakord për atë negociat, për ato elementë të negociatës, praktikisht ti je detyruar vetëm ti respektosh. Pra sot nuk e i kemi duart e lidhura në informim, nuk mund të bëjmë asgjë për bërë. Nëse është e pasqyruar në marrëveshje, nëse është e pasqyruar në marrëveshje, ti penalizohesh nga Bruxelles. Kjo do të thotë që do konkurrohemi gjithmonë nga Maqedonia që është e fortë në bujqësi dhe do kemi këtë situatë. Kjo ka vetëm një zgjidhje, marrëveshje të veçanta, por nuk duhet përgjithësuar. Kjo ka vetëm një drejtim që është rritja e cilësisë dhe standardit të produktit shqiptar. Ta bësh të konkurrueshëm për tregjet e bashkimit evropian. Ta bësh të konkurrueshëm për vendet e rajonit dhe ne atëherë e kemi fituar sfidën me shtetet fqinj që në mënyrë të padrejtë bllokojnë biznesin shqiptar. Sa kohë do na duhet ta fitojmë këtë sfidë? Këtë luftë. Rrugtimi që kemi nisur është në drejtimin e dur dhe ne jemi optimist, unë personalisht, si duke cilësia, standardi, janë të gjitha këto që folëm, e kanë përfundimin këtu. Dhe ju duhet të thoni se çfarë duke bërë për çmimet e prodhimeve tona bujqësore ose më mirë për kostot e prodhimeve bujqësore, që ato të jenë konkurrueshëm në tregjet ndërkombëtare. Çmimet e prodhimeve është premtuar nga qeveria, më fal, që po të ndërpres, që do të rimbursojmë diferencën e çmimit të inputeve bujqësore për pasojën. Do të ulim të veshën, do të heqim aksizën për naftën, do të heqim taksën e qarkullimit për naftën. Pra çfarë është bën këto detin dhe si do të rimbursohen? Sa që do të fermerët do të... Jo, jo, është vërtet, jo, është vërtet problem shqetësus. Është vërtet shqetësus. Është gra politik, do nuk është punë e pyetjes. Është një shqetësim që e ngrenë të gjithë fermerët shqiptarë. Shiko, të pyetje bëja njerë vetës, dhe përgjigju dhe pashtajt përgjigjemi dhe me... Shiko, pyetja ti me shfare qarë. Qëfar do të bëjë, sepse sa të rrimë ne të investojmë me për fermat, jam dakord këtë investime për fermat me 100 hektarë, qëfar do të bëjmë për fermerët e zakonshëm të cilët çmimin e produktit bujësor kose kosën e kanë aqë të lartë sa nuk konkurojnë dot, asë në tregun vendas, asë në tregun me vendet fëqinjë. Dhe ky është shqetësimi kryesor që duhet të jetë politike e Ministrisë Bujqësisë. Zoti Pava, mos i jesh i shqetësuar për të gjë, pasi qeveria dhe Ministrija Bujqësisë ka marrë masat, për të thënë që fusha e bujqësisë duhet të dalë e gjitha mbi ujë. Të formalizohet dhe atje do t'jen politikat financiare, politikat mbështetëse. Nuk është rimbursuar për diferencën e çmimit të inputeve bujqësore të karburantit. Dhe kam thënë dhe do t'a them vazhdimisht një gjë të tillë. Okej, zoti Papa, ju mund të jeni edhe nostalgjik të skemave që janë aplikuar para 2013-s, të cilat që kanë qenë një dështim total. Jo, ju duhet të qëndroni strikt premtimeve të mëdha. Do të rimbursojmë diferencën e çmimit të inputeve bujqësore të karburantit. Deri tani asnjë fermer nuk ka marrë asnjë 100 darkë. Okej. Për diferencën në çmimin. Unë e kam të qartë aplikimin dhe skemat e kaluara. Jo, lerit prezi, mos u mbeni akoma me skemat e kaluara. Do të lutem, më thuaj sa fermer kanë përfituar nga diferenca e çmimit. Më thuaj sa fermer. Ta japun përgjigjen. Ne sot do të aplikojmë dhe është në programin e qeverisës ulja e aksizës së naftës. Por nuk bëhet në terrenin që ju keni aplikuar dhe keni qenë totalisht të dështuar në skemë. Një minutë, mos më të prit, sepse t'ja po në shpjegimi tani. Ne do t'a japim këtë, do t'a japim këtë, mbi një bazë të monitoruar dhe jo abuzive. Kur? Ne do t'a bëjmë pjesë të paketës fiskale. Kur? Këtë vit. Kusi është programi qeverisës? Ne e kemi në program qeverisës dhe do t'a bëjmë këtë prendim se të nesër... Nuk bëhet pjesë e skemave abuzive ajo që është aplikuar nga ju për aksizën e naftës. 2016 nuk është planifikuar diçka e këtillë. Ne kemi programin e qeverisës dhe kjo është një pikë që do të realizohet patjetër. Zoti Zusi, cila duhet jenë nismat për ndihmuar fermerin, gjithë fermerët, jo vetëm ata që mbjellin një sipërfaqe toge të caktuar si mund të jenë 10 hektar apo 30 hektar. Ka pasur skema të premtuara, jo e naftës pa aksizë apo me çmim të ulët. Atëherë para së gjithash, ne duhet të themi që në këto dy vite ne kemi një situatë totalisht të përmbysur për sa i përket rritjes së prodhimit bujqësor, rritjes së prodhimit kryesisht të perimeve dhe zarzavateve. Ku e shikni këtë? E shohim së pari në rënjën drastike të importit të perimeve. Në periudhë piku, sepse në pjesën tjetër të vitit, në periudhë piku. Absolutisht gjatë gjithë vitit. Më thuaj, cili e blenë më sot 2500 lekë kilën e domates? Sot kilja domates nuk e kalon 1000 lekëshin, 1000-1200 lekë. E kalon. Unë sot kam blerë në 3 dhe kanë që 1600 lekë. Atëherë, dikur e kemi blerë për 3 muaj 2500 lekë kilën e domates. Sot e ke gjatë gjithë kohës maksimumi 1000-1200 lekë kilën e domates dhe ke gjatë gjithë vitit. Dhe pothuajse importi i perimeve është bërë zero. E kam thënë edhe në një emision tjetër tëndin,
që një ndër arsyet e rënjes së importeve dhe të ardhurat doganore është pikërisht sepse ka rënë ndjeshëm importi i perimeve dhe i shumë produkteve të tjera bujqësore. Së pari, së dyti ne kemi një rritje drastike të eksportit të produkteve. Është ndoshta edhe më tepër se sa ai që deklarohet nga dhënat e Instatit, sepse vetëm dihet dakord. Fakti sa deklaron rënje zoti Zuzi është një debat që po. Po pra, është një debat me Instatin, që ka është një debat. Në fakt do ta transmetoj pak më vonë. Ka një problem në metodologjinë e matjes, por eksportet e produkteve shqiptare janë të rritura. Pra ne jemi dëshmitar të një situate totalisht të përmbysur. Së treti, ne kemi tashmë së treti. Ju lutem, vetëm 2 minuta do t'ju marr. Së treti, ne kemi pothuajse një zëvendësim total të tregtimit formal në supermarkete të perimeve dhe zarzavateve nga Maqedonse dikur e greke me ato shqiptare. Për shkak të vendimarrjes që bëri qeveria në gushtin e 2014-s që njohu të vëshën 20% të produkteve bujqësore. Pra janë disa masa që janë marrë nga kjo qeveri gjatë këtyre 2 viteve, të cilët kanë bërë një bum të madh në këtë sektor. Në këtë sektor, unë nuk jam i kënaqur për këtë. Tani, për sa i përket subvencioneve etj. Ka hapësira për të ulur kostot? Patjetër që ka hapësira për të ulur kostot, por unë nuk besoj se është problemi kryesor ai i rimbursimit të inputeve, sepse ai problem është nëse ne do të vazhdojmë me bujësinë e grurit dhe të misrit. Por nëse ne duam ta riorientojmë bujësinë në mënyrë më të mençur drejt produkteve të cilat kanë më shumë të ardhurat për hektar, siç janë perimet, zarzavatet etj., aty ajo incidenca qoftë e karburantit, qoftë e vlerës inputeve është jashtëzakonisht e ulët krahasuar me kostot e tjera të prodhimit dhe me të ardhurat që merren. Kështu që edhe diçka tjetër që u prek pak më përpara në emision. U përmend për produktet që na vijnë nga vendet fqinje. Unë këtu do ta mbështesja zotin Papa, deputetin Papa, se Ministria e Bujqësisë duhet të bëjë një politikë shumë më tepër mbrojtëse, korrekte, konform konventave ndërkombëtare që ne kemi nënshkruar. Ka hapësira apo pengohet nga marrveshja e CEFTA-s? Jo, nuk e pengon marrveshja. Nuk e pengon marrveshja e CEFTA-s. Së pari, marrveshja e CEFTA-s ka parimin e reciprocitetit. Që do të thotë, nëse një vend na ushtron barrierë një javore, për të marrë rezultatin e analizave të domateve, për të cilat deri një javë para i ka pranuar pa rezultat analizash, atëherë kemi të drejtën edhe ne të reciprocitetit që të gjitha mollët maqedonase që i hynë në sezonin kur del molla e Korçës, ti mbajmë edhe ne një javë në kufi. Nuk është pjesën që nuk është dakord me zotin Zusi për pjesën që thotë nuk ka ndikim të çmimet e farave, plerave kimike dhe karburantit në bujqësi, sepse nuk kemi ekonomi që po drejtohemi nga prodhimi i grurit e misit. Këtu nuk bi dakord sepse ne po orientohemi drejt një bujqësie intensive, prodhimi intensiv, do të thotë serat, edhe prodhimi perime në fushë ose dru furtorëve, që praktikisht serat edhe perime... Sa është kostoja për serat pa ngroje? Për serat pa ngroje, sa është kostoja karburantit? Si sa është kostoja karburantit? Sa është kostoja karburantit për serat pa ngroje? Për punimet, serat pa ngroje s'ka karburant, nuk ka lidhe me serat pa ngroje. Për që po flasim? Ne po flasim për një bujësi që jep 100 milion lek për hektar. Për që se flasim për bujësi me 2 milion lek për hektar që është gruri, aty pa tjetër që i ka ndikim sepse duhet punuar toka. Për që se ne duham të afusim bujësin, tek sera, që të marrë 100 milion euro për hektar, si që është vendimi fundit. Apo tek frutikultura, si që është përsëri vendimi i fundit i kryeministit, i cili është vërtet për të përshëndetur, që thot 100 hektar t'jap kaq, pra edhe tek frutikulturat nuk ka impakt përdorimi i karburantit. Kështu që nëse kemi ngelur ende te bujësia e grurit dhe e misrit, atëherë patjetër duhet merrim edhe me karburant. Ore, nuk them që mos merrim edhe me karburant. Nuk them që të mos merremi edhe me karburantin, të merremi edhe me karburantin, të merremi edhe me karburantin, të merremi edhe me imputet, por nuk është ky aksioni kryesor. Aksioni kryesor është që fermeri shqiptar të mos mbjelli më grur, por të bëj sera. Të mos mbjelli më grur, por të bëj vreshta, të bëj kivi, të bëj darda, sepse po importojmë darda të këtur bizotit. Importojmë darda nga Italia. Importojmë pjeshka nga Italia. Raportin e kërkesës që kanë perimet,
për input e bujësore dhe gruari dhe misëri. Tani për këto po them. Po, sa është raporti? E kam dy fishë. Sa është impakti? Jo, më thuaj ti sa është impakti inputeve bujësore. 5%. Ajo që do me ulti 5%. Zoti Zusi, jam në minutat e fundit, ju lutem. Zoti Gura, pra ju mendoni se ka pësira shiveria, zoti Zusi, zoti Zusi është dëshmitar vetë, që ka sera që kanë gjithë kapacitetet infrastrukturore për të prodhu perime edhe në dimër në Shqipëri, dhe nuk prodhojnë dot sepse çmimi i karburantit është shumë i lartë. Zoti Hysni, tha pak më lart se ka ndryshuar teknologjia Hysni. Po po, duhet ndryshuar teknologjia. Duhet ndryshuar teknologjia, po pra, sepse nuk ngrohen më serat me naftë, po ngrohen me mjetet e tjera. Të naftës me çmim të ulët? Të lutem, e nafta, inputet bujësore, farat e fidanët janë pika të vëmendjes ton për të zgjidhur dhe për të dhënë zgjidhje. Kur? Shumë shpejt, zoti Papa do t'i keni bashkë me Ministrinë e Financave si propozimet. Siç është zgjidhje të veshëja për makinerinë bujësore. Ju jo thash se më fal, duhet shkojnë vetë ta blejnë traktorin në Gjermani sepse fabrika e shitjes nuk e merr dot. Ta mbaroj me një fjalë. Nuk mund të subvencionojmë naftën në një skem që jemi edhe përfundimi është abuziv. Gjeni vetë skemën. Të lutem, nuk mund të subvencionojmë inputet bujësore, farat fidan në një skem që ne jemi përsëri përfundimi është abuziv. Jam shumë dhe ne kemi marrë masat të cilat në këto dy vjet kanë kryuar shtratin për të dhënë subvencion për naftën, farat fidanat, brenda aktiviteti. Është për paketën fiskale 2017. Janë draftet janë gati në ministri. Këto skema duheshin të lutem janë të mbaruara. Përpara se të subvencionohet nafta, fara dhe inputet bujësore, duhet të formalizosh tregun. Kujt do t'ja japësh? Në qoftë se unë jam pa kartë identiteti, nuk meritoj asgjë. Po tani kartë. Brenda aktiviteti. Për paketën fiskale digjitale. Për paketën fiskale digjitale. Kur do të ndodhë kjo? Zoti Papa, pas 25 vjetëve u pre kuponit ati morë. Tani, pas 25 vjetëve, po pritet nipti i fermerit. Dhe mbas t'i hapi, do subvencionet edhe nafta, edhe inputet bujësore, dhe para dhe fidanë. Nipti, qëfar është bërë për fermerit? Asë një gjithë tjetër. Atërë, së më duhet ambyllë, ju lutam. Rezultatet e bujësis. Dhe shumë sot për sektorin e bujësis dhe problematikat e shumë të dhe trashguara në fakt që ka kjo sektor. Ministria bujësis deklaron se do ndërmarë disa hapa, mes tyre është edhe ajo e lehtësive fiskale, pritëm brenda 2016, do të shohim se kush do të përfitoj prej tyre. Falenderoj të ftuarit e mimbrëmin e sot me zotin Hysi, zotin Baraj, zotin Papa, zotin Hysni Gura, pa dushim Alban Zusin, që kishim pjesë diskutimit një studio paralele. Ju rikujtoj ritransmetimin e këti emisioni nesë në Channel One, orën 13, ditën e jente në televizionin Ora News, në orën 23:30. Ju lutem takim të martën e ardhshme në Ekopolitik në orën 21. Natën e mirë.